Mirama, kjo është emisioni parë për këtë vit, pra vitin 2019. Kemi zgjedhur që këtë sezon të re të presingut të anisim ndryshe. Sonte kemi tëftuar kryeministrin e vendit, zotin Ramush Haradinaj, por nuk do të flasim për aktualitetin politik. Në këtë intervist, do të sjellim rrëfimin e kryeministit për jetën e ti jashtëzakonisht interesante. Mirëmbrëma, kryeminister, mirë se ardhët. Mirëmbrëma, Leo, më falë për pjeshen e parë. Faktisht e interesante, besoj që tashmë a kanë po shikus për shfar bua të fjallë që bëthët kryeministit. Kryeministit lozënjarit. Ma që ishë rëfimi personale e krejt, tash po e filloj pak edhe po shtirohem. Veç, po më interesant kush qështini kryeministit me e bo. Ja, kushtini, me dakordime ke bo, në bera ati, po ka qenë... Kryeministit nga përduri me lëhën shpesh... Lëjo intervjisën e porë ka bo me ty televizive. Po, kërë këna njës, fakt, ka posë shumë të rejmë kërë ka bo intervjisën, edhe Lëjo thëtë, kërë kërë intervjisën, dhe ma bo një Ramushi, dhe shlirovë për pak si e kam tutë edhe mu. Po më shtrëngën edhe mu. Ja, unë është tijem ka rejë, shatë, jam i ju i... I nga shliru tash, po halon nuk i nga bëtë tamon nga zëtarë televizje, kështë. Ja, ja, mire, kini. Si batu një së mujna, po. Kryeminister, kena zhjith me bo një intervjist rëfim për jetën tuj, në fakt, si që tash, shumë interesante. Pytja ime parë është, a kini ndruar si fmi ose si i ri që do të keni këtë jetë që e kini sëtë, pra që do t'jeni kryeministr, atër s'ka pas kryeministr, por... Apo në të ko përshka këtë rëthona modeste, edhe ondrat e fmive kanë qenë ma modeste se sa mund t'jenë sëtë për një fmi? I kom pas njësa, ta që uja ashtu, një ide protagoniste, një protagonizem. Ani edhe si fmi, muj me thonë ta, për shemë një farë protagonizmi ka egzistu e në moshë qysh dvogël. Mirë pas, mund beshe që edhe fmi atyre ka një protagonizm vere, që janë dikushi, se ka një, do të ndodhë diçka për tyre. Me thonë, dhe një ndjenje kam pasme për momentet saktume, po jo definume se qka dhe si. Po po edhe si fmi një farë protagonizm, një ata që më njohin si fmi, e thojnë shokët e mi, ata dhe pak të jekon pak si ma veç. Ke pas një farë qashe, ma ndryshe, ma veç. E cila ka qenë ambicja maksimalis, zoti kryeministër, që ka, unë e kom të pasja më bo futbolist, pra që kjo ka qenë... E thonë, dhejtën, na kemi, do vëhonë, jemi konë që që quëtë ajo indoktrinim. Na kemë fasë indoktrinim madhë nacionalist, komtar, do vëhonë, me da shumë Shqipnin, në të kohë, me da shtenë Verhojgjën, me urejt Jugoslavin, me urejt Titën, na kemi prit me gëzim, këna studion Shqipria, Arevi... Jo ka rukë atje. Mi pa ata filmat ato, po qështë jo, edhe ajo konë kryesore. Vetëm kër ka pas këna studion Shqipria, Arevi, na kanë leju edhe mos e punu në fush, me shku mi këqyrë. Se okon pjeshe e indoktrinës. Po në dilëve i filmi që që të hen... Fa, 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 ka qenë ajo dilën, ka një mëjet, aty këna studion Shqipria, Arevi, qashtu me gjizave, qashtu e këqyrëshim. Edhe ka qenë shumë e dhane, pra këtë familja, këtë ajë rreth kanë qenë, disi shumë dhanën ka kundështimi Jugoslavisë, se ne jemi shqiptarë, se du të munda, që e separatizmi që e hollë atërë, onë jam rritë në asë atmosfere. Për kundër fa që baba jemi ka qenë edhe, do me hënë, kam bajt një punë shtetit në atë kohë, ka qenë, kam bajt një dyqanë, një zadrungë që të shqim në atë kohë. Dyqanë në fshatë? Ja, në fshatë i fqirë, në fshatë a fshirë. Në Kodrali, me Shkodrali se po zhajt, edhe një zhni shma vonë. Një zhni që është vend qikë e këmë kryë edhe unë e shkollën fillore aty. Pak ma i mazë. Ma qender, po. Mirë, po prapë se prapë këtë atmosfera ka qenë që ashtu me kundra Titës, kundra Jugoslavisë. Ju i një fmija i dytë për i nëndë fmive, gjithë? I pari, realisht, unë jam i pari. Ramushi është i pari, në të rashtë unë e kom jam i në Ramushi tjetër. Ramushi para meje ka qenë ushtarë me Agjileshi. Brigadën e ti, ka o këthy e fej luftës ku kanë shku dhe i në Bosni. O ndalë në Beograd, nuk di e të fort rëthanat, atje ka vdek, është i him dhe në Varezat në Beograd, në Kalek Mevdan. Baba im të ashtë ndjeri, Hilmija ka kryu shtri në Beograd, me vaqën Smajl, edhe gjithë kohën kanë shku në për Varezha me gjithë vorin e ti. Që në vaut tuaj, Radine? Ramushi para meje ka vdek, rikun 50-ën beshoj. 50-ën? Po, pas luftës, do mëhonë, a i ka qeni gjallë e kështu, po ka vdek 50-ën, në paralindjes ti ime. Dohëtë, a i ka qeni djali, i bjen jo i agjës, po i kusherinin të rast. Baba e ka fas djali agjë. Ramushin tjetër, mu më është do në eme ti. E për fatë në moshën kërë ka vdekaj, rrëth 30-31 vjeqë, edhe unë jem konë luftë. Edhe gjithë më kanë shku që do të vritë na, që do të kemë fatin e Ramushin para meje. E historija e rekrutimit të Ramushit është të, Agjileshi edhe brigada e ti, kanë qëdru 3 javë ditë në Glogjan.
Haxhia vend komandë kishte pas kullën e familjes tonë, Taradinaj, din Xhemale që i kanë thonë. Edhe Odën, Nalt, ja kanë leju ati për vend komandë. Po në Odë ka qëndru vetëm një plak i yni, Bavadin, edhe këshin pa leju që të Ramushin, me, ishkon, a i shumë i ri, me ju bo kujdesh, Bavestin edhe këtyre, shërbim, hizmet që i kanë thonë të namë. Një moment që këtu më një efror, vjen me i tregu Haxhis, të motra jote, o shtatë zanë, me një apë e prorve. Edhe Haxhia ishku pa bo shumë nervoz, në të notë kërë ka marrë këtë lajmë, motra partizane e ti, edhe pashka pa dhonë një vendim, që ditë që. Ky plaku që Bavadin, që i ka qenë aty, shpanjirë veglën e vetë, i thotë zutni, i thotë, dhe që mi honë ati komandant atë, thotë pej kullës teme, fjotës teme, kjo nuk bëvaki, thotë ma si të kom në ruqë, shako, apo ma falë, mu që ta, që ka bo modra, që ka bo ajë tjetëri. Aja Haxhia i këshpa honë një me më kërë në ru, po, veç me ma efë një djallë. Edhe ja këshpa së marë Ramushin. Përshtarë. Fa, në ku ma efë që djallë me veti. Me i bo kujdes, me i bo shërbim, ma shumë si stafër arish. Edhe plaku, atër i nxanën keqë, i thëtë po, ja ka dhona ta. E këshpa së matë mirin për veti, ja ka efë, babadin. Kështu është historia e këtë që është ti, pastaj Ramushin nuk ka shku vetëm, i ka marë Dauti Bishin, është një i Glëxanit, e ka marë një tjetër, por nuk kanë kalu mirë. Në kohën sa kanë qenë Shqipëri, i kanë shtidhe në burë, ta tre. E familja jonë përmes mesve këtë njerë, me këmashmi, ku me indjerë një herë për i burgut partizan. Pastaj i kanë një me thuhët edhe që i kanë varë një të tonin të treve, këta dy kanë pështu, pa që Daud ka vdekë këjtë vonë, kemi gjëri me ti, kur do të thonë që ka vdekë pas lufte, po, që i ka tregu këto rrëfimet e këto që shkan kalu. Shumë interesant, fakt, se pas nga dëgju për rrëfimet. Unë jemi dyti, a i para me ka qenë dërtët partizan, është i hymë dhe në Beograd, e ka vonë atjena, herë kur normalizohen, rafojnë Kosovë, Serbi, me nëjë me shumë e kërku e eshat e ti. Si ka qenë jeta juaj mini, ose si ka qenë jeta e një moshatarit juaj në Glogjan vitet 70-a, ju keni linë 69-a? Na jemi gëzu, në 80-a ndikun në karë asfalti parë dhe në qerdet katurit. Për me shku dhe i Glogjan, lo që ka qenë dhe ngu. Luga vera, dhe në Bukuri lanën ashtu. Po, me krenarin e vetë, me kula, 22 kula i ka pas Glogjani para lufte. Mbi 10 në konë 3-4 kula, që cila me katin e mëra modë. 12 tjera e në të ndryshme, të gjitha e në shkatru, po e ka pas një shëhret vetin, që thotë popullin, një lezhet jeta në Glogjan. A ke përnu në fush? Po, non-stop, qëfëmi. Qëllën e ke pas ma mërzi për i punëve? Në i prashit shpeqat. Se shpeqat jenë shumë nga të ngatë. Po, dhe ja qërrojt me njështë. Do të me frejat shatin, me një frej vesh shatin. Po, po. Edhe nuk u gjo me janë hi kështo se s'ki qysh, po duhet me takun tokë e vishë me shtyp, me janë quat koren, që e vojt koren. E me thonë dhejten e mërshave të mirë, Luhonim, këherë, vëllam, ndjerit dëshmorë, me maqita dhe renin tamë, se baba në efke dhe tyrë, ka një trap në i kemi thonë. A tjera të konë të natë mërzit, shme po. Shkëllëzini ka qenë ma spontori për i neve, në familje. Po të si e konaj që ju ke pri punë? Jo, fërti fushës, i kom një mu babsh në Dugoj, i kom një mu Nodë, që Oda o konë gjithkonë qele dhe kanarë njerës. Nodë kom ditë. Me prit mësafire me... Po, me qëllu, me konë aty, me i ka pri baba, o gjana i kushtetë, po me qëllu aty, se unë e kom qenë majtë thmi atër, me bojë zmetra, alish me një shërbi, me ngu që apo flasin, në i her me ta erë një gjëzvoj Kërja që ishim mezën, me raki, e nga këtë mija të këqyrë atje, ta shaj e prejke atje. Të këqyrë apo e len? Po, a i këqyrë, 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 këna e atje atje. Fakt kanë thonë edhe burat kanë pasë atë shpejnë me lonë dishka për sofrë. Ja, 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 të ka ju bëjë që i smeta, i parashe me hongër, vetë i këqyrë këtë mina atje, këna e atje atje. Ti, ta ishë unë jam e ilmis. A po, hateko! Ti u afrejshen nga të, hape gohen. E ta frejke, gjys Në një harojshin, më qëshin për veti, në qëshin e, atë e në ka i bojshin vend, në startje. Dukët që për fmit në të kohë, ose për djemë, ma sakt, gjoja ma interesantë njëtë në të kohë ka qenë ku kanë shku ështëtar, ose ku jenë martu. Ju jeni martu ma vonë, po kini shku ështëtar, ju jeni qenë një prej atyre djemëve që kini shku në ushtrinë e Jugoslavisë. Qëfar viti kini qenë edhe ku? Të të shtatën, këm shku ësht Para se me shku ushtarë, këm da njerë jashtë vendit, këm qenë Zvicër, 16.
Se unë këmë ndërë që keni shku faktikisht pasi që... Ja, këmë shku 16 vjeç. Do më në mes vitit 2-3 këmë shku në Zvicër. Tefer i ri, në gjimnaz. Edhe vetë këmë utu me autobus, deri në Sloveni, fej Sloveni, në që ka qenë të në herë me pasaport Jugoslavi, s'ke pas problem, pak pare në gjep. S'ke pas problem për viza. Jo, baba i ka pas... I patën liberalizu atë herë. ...financiare, ata kër i pa në italian të paret një herë, ato të Jugoslavi që në konë ma shumë, se ka pas fillu veç inflacioni. Po t'i pas me milion... Nëj qenë markës, nëj qenë frankës e kisha, po dhe kësi shumë, unë i rije, kër më rina atë, ata përbërë, e, qërë tha këtë bambinin? Ate, koleta me ashe, farët i Gustavisë, nuk i dishin me gjasë si së qëmë shumë. Ate, këtë bambinin me sa miljarë dhe kuka. Une, disha që po thojnë, disha në shave shka pak anglishte, italishtë është gati si e jona, që e lidhe. E kështu ka qenë, po pashtaj ushtarë kam shku në Pirat, në Pirat që kam rrimë, kanë thirë në bisedë informative, se fajli jam i familje Saradina, jo Agjan Burg, Gajn Burg, Kushelin Burg, kjo, ati e këto. Kush ka qenë, Smail Haradinej ka qenë? Po, po, Agjan. Ma i njohur i prej familjes tuj. A i ka pri levizjeve ilegale, ta shaj kohë, pa qa Smail. Po. Më thanë, thanë, zotë një tha, afisheta këtë landën këto, fajli në madhë. Ishte një letër, një zarë, fashtë, u shike që qenë, po që e këshin palu, ta, këto ta shkun gjithë shka, tha, për familjen tonë, tha, jo, kursin i konë. Ja, tha, me Jugoslavin, me bashkëmbëdhasnimin, me këto, franceset, ta ju i ne, tha, e keqja e këtoshme. Piroti është sërbi që të ta fo? Fo, tha, fo, tha, këtu, tha, janë dy mundësi, a fo dan, tha, me shërbim me nderë, e mu këthy në shpe, a fo dan, tha, na me të kalzu, tha, qëka të gjonë. Ishtë ajni majari, si të shënda jo besveqenës, ta shune, jom, mija i parë, i qëtyne, shumë këto tjerat, nuk i di qëka janë to që pe falë Ta shumë e ku gjotë keqë, e shkëm bodë, e shatë, komarë me shërbim e ndërë, mu këthy në shpe kaqë. Tha, ani tha, po na tha, këtu 24 orë, tha, të shohim, nësë është që shpohute, tha, unë qëgëraj, tha, ki mu këthy në shpe tana. Që i bike që nësë është kthehe, shkur në shpe, që i ja, tha, flasim. Kështu ka fillu e do onë, java e farë, rrë, ishte e qartë. Po pashtaj e aty, jo mënu më u bo ushtasha maj mirë. Ka pas shqiptar tjera të? Po, shumë, shumë, shumë. Doni, kam pas të Aziz Mazreku i... Ja, i që i vdeq. Po, po. Aziz, sa di, po Mazreku i Malishevës, një Afrim Hoti, kam pas një hoqë të Skënderajt, Beqiri. Ka pas të kamosit shqiptar, po. Serb, Krat, Sloven, tonë, gjitha kombër, Macedon. Me shqiptarë dhe me Sloven. Ure kom komuniku me gjithë. Kom komuniku me gjithë. Kom komuniku me gjithë. A keni mësu sërbishtë në ushtria, a ke ditë? E kom ditë pak edhe në shkollë, e kështu, e kom ditë, po ati e kom, do më honë shkrim legjimin e kom ditë para se me shku, se në kemi mësu në shkollë sërbisht. Pashtaj, kër e më shku në ushtri, vetëm që e kom praktiku ma shumë, ati, po shkrim legjime edhe shkrimin që e licë, edhe sot di me shku që e licë, e kom ditë hala pa shku ushtarë. Kjo afiniteti ju të përgjuën është interesant në që më dhe në... Shqiptarët këjtë e kanë, realisht, veqa ju ekspozohen. Zdo shqiptarë që ekspozohet... Jo, këtë shqiptarë. Kemi shumë se dhe se dinë, fakt, edhe lider që jenë... Jo, po mendoj, kër ti ekspozohet një gjuhë, na kemi baza jo në gjuha Shqipe, na bënë matë letë me imësu gjuhë tjera. Në sa gjuhë komunikanë? Unë tash 4, po për para, kom pashe dhe italishtën, po m'kajik, e kuptoj, po m'kajik, po e flasë frëngjishtën, anglishtën, qëtë serbokratishtën, e Shqipe. E Shqipe. Italishtën muj, po të frigona, adhe se nuk... Personalisht jem që ditë ku i kom dëgju frëngjisht. Po, e flasë, e kom pashe... Pastaj, më shkujtu që, në fakt, ju keni jetu në Zvicër, në frankofonë. E kom jetu në frëngjisht. Qa ishte i frankofonist që ishte që folet në frëngjisht edhe në rao me disa njerë që e njojnë mirë frëngjisht edhe jënë befasu me theksin. Jo, unë e kom pak theksin Zvicëran. Se këta i tojnë petit franse, petit suis. Zvicëran i vogël, bile franqesht tojnë, po unë kom uhtu edhe në Franç. Edhe e kom te kalu pak atë theksin lokal të Zvicërës. Menaj që e kom theksin mesatar, ashtu. Kështem të kushtrije, ju në fakt, ose edhe keni deklaru dhe vetë që keni marrë edhe një sësh gradë, si ka në fakt, ka në desetarë. Ka marrë 3 grada, rrështë një mas një. Gjuhën tonë, në vjetë. Po, dhetarë. Dhe thëtë une, kërë kam rrijatje, është ofru mësia e kurseve,
e stërvitjeve e këto. Edhe të mdetin i kom pas notat e mire në tana detyra të ushtarake. Ato e kundot tjeshta, do me vrapu, do me qmontu pushken, do kjo, do ajo. Edhe në këta parametra të në kom dalë mirë. E tani me gjasë edhe bashka kotës, u dashkë edhe në i shqiptarë, me siguri, e tash kur i kom qitë parametrat nalt, ata kanë thonë hajtë, mëre, ta provojmë, adin, kë, po shi e që nacionalista ose i redentisë, po, të kothmi, adin, hajtë, ta shuojmë qka derë pikti, edhe më kanë e ma shpare mund qinë për mu bo razvodnik, që i thonë ata në sërbisht, e ke merë vesh një prej atyre, e kom kalu ata, më kanë e mund qinë e dytë për mu bo dhëtar, deshetar, e kom kalu dhe te, më kanë e mund qinë e tretë të gërë i ri, më la gjivodnik, po gradën zyrtarisht nuk më kanë donë, pashtaj, se, për këte gradën e tretë, u dashke dhe mua në të arsu në parti komuniste, atje. Do, nuk të jepshin, u dashke e ndërlijën e rarisht. E ti s'ke qenë janë të arsu në parti komuniste? Jo. Unë kom qenë shumë i ri, alo. Në Kosovë s'kom pas ku, me thonë drejten edhe, na, ato u dike mon, që si shreni jonë për ka komunistat. Edhe, kër më pytën atje, thash unë e kom qef medalja ashtë venit, thash nuk besoj, që do t'jem mundësia, dhe me vazhdu me qenë me partin, do. Se më thanë, me që po të shkon kjo mire, dhe që ki dëshirë me vazhdu me shërbyrë në ushtrije, dhe me mbetë oficirë, pasaj me i kalu dhe ato tjera, dhe mu bua në tare, thashe, ja, unë e kom, thashe, ne jemi shumë të mi, thashe, jemi familje në telashe, thashe, me ndoj me dalë jashtë, me gjithë në i punë për ndime, me një mu familje, se me i majtë, adhe kështu me i zhvillu, nuk e kom një, thashe, unë e menej në to rridhen e jetës shëqërore. E kom të unë, paka shumë dhe ata, po nuk ma bua në i shërë, nuk ma bua në i problem, vesh nuk ma da në shërtarish gradën. Kër u bua rrështë, mi ave për këjtë tjerve, që u bëjke ceremonia e ndarësh, mu më kanë legju emën, që e ka atë gradën, po nuk më kanë efë. Formalisht nuk më kanë thirë, me më dhanë, ashtë me më... Pasta ju i një këthujnë të altë të tëtën, në këni... Unë e këmë këju një vjetë, e këmë pasë ato pushimin vjetorë që ta efin, e këmë pasë 7 ditë dhuratë për dhanje gjakut, që këmë dhënë gjakësa isha atje. Nuk në vetë këkush, vishë në bëjshin në rështë edhe, hajde kështu, hajde ashtu. Edhe do të më ka radi, kënë janë imët muje pak kom jetu në Pirot, po pos Pirotit kom qenë edhe në Izvër, është ma afer Dimitrogradit ka Bulgaria, është një bazë ushtarake që e ka bombardu NATO pasaj. Nuk ka qenë bazë, rrani se ka qenë i deponën tëksore. E ma shku me mirë, nalë ka qenë vishë një objekt i vogël. E krejt baza në tukë, për fundë. Po, krejt ka qenë nën tëksore, NATO e ka bombardu gjatë bombardime që t'je zvorin. E mu ka vazlinë që unë e më kona të... Mësë ja keni dhënë ju për koordinatat. Fakt, ashtu si që edhe keni thonë në ushtri dhe ashtu ka ndodhë, fakt, 89-ën ju keni shkuatër në Zvicër, përfundimisht. Po, jem këtë ju, ne, jem këtë ju me studiu e kom pa zarë, se atë në Universitet Prishtinë, që kom dash me shku këtu në fizikë, e pastaj mas 2 vjetë me vazhdu në Zagreb astronominë. Kë posë interesim, pra, për gjithësin. Po, që ka qenë sistemi dialogës, të i kom pasë fokusim, shkencët natyrore, matematikë, fizikë, kimi, i kom kuptu ma shumë, edhe sistemi dialogës, kom pasë interesim, ta që. Mirë, po, u dashke me nëzirë ato që të kohë që si në jetime. E pa ta nëzirë, realisht një në deçanat, je, me, si me thonë, me i qinë të rashe. Mirë, po, këta e kishin falin edhe këto. Po, anë, ma qëllë që tim të astronomisë, para si me kalu, a interesoni edhe së të të redinë? Lecëj artikuj kusho, ashtu, po, jëm ndalë pak. Kush beson që i ka kryu gjithësi në universin, a besoni... Në gëdzaj me folë, të ashe, une, i kam... Sigurisht e gjithar të batënur përgjigje, no? Kuptimin, zotje ka kryu, a është kryu Big Bang, a qyshek... Përbesh, une, nuk e kam këtë përgjigje. A se ki këtë përgjigje? Nuk e kam, adi, tut në me thonë, qyshek ka kryu, unë beshoj që e gjithan zotje dhe e gjithan i përqyri ashtë një fuqi e kësaj natyre, po që a kryu e krejt të ajo që ka e gjithan prej zotje, ose si është kryu të anë, nuk gëdzaj ata shkenca, më mërmenja e jepë. Këthejmë të Zvicra. Frikona, me thonë, një një tjeden. Krejt friksohë, mi ka pak me thonë. Edhe shkenstarë. Jo, me thonë, ata që janë dhonën ma shkenqës, ma shumë e favorizojnë mundësine e proceseve qështu të ndërlidhura. Po, fizike, evolucion. Po, po, mirë, po, prapë që prapë, beshoj e gjithon një fuqi e definume si zotë, ose e mendume si zotë. Edhe Einsteini thët fuqi nëse dëmë thët e qujme dhe zëtë, po është një fuqi e një energji është aja, vërësështë që dhe nga mjën gjithemnin. Një definicioni qaktum që këtë bota e ka aprovu, ose shumica bota që ka aprovu si zotë, edhe për mu është i pranush, në shpëtush.
edhe është mirë, kënë vëndën publik do këtë mirë, me thonë. Jo, veç ajo, po, shqyqo, nëse eksistën një shpreje, unë e kom dhe gjuhë që i thmi shumë, do ka gjenë, naman ajo që se shojmë, ose ajo që se dim. Nuk ka, besoj, nuk është nëjë kontribut shumë i ma nëse thu jo. Nuk është e bojmë na dalimin, po, me gjatë e eksistën një bindje, një besim, që një fuqiti kënda eksistën. Si në shqiptarë, zëtë e radinë e kena evolu, ka pak edhe kërë është puna të zuti, pra edhe ju keni qenë në verist, që që thanë, edhe në mahal temi më konë në verista, pra njerë e kanë shojtë finë krejtë, përse e ka shojtë në veri, më në kuroa, ne e fillu me dhe na ka pak. Jo, me thotë edhe na po ateizmi është, ka qeni për avun, edhe të shqiptartë, edhe për shkak të bindjeve ideologjike. Edhe filmat që i përmene, na i na konti ndoktrinum për filmat. Po të ne e në verin, dyqysh ma shumë kunder Shqipëris, kunder Serbis, në fanë, jo, vish për shkak komunizmit beshaj. Edhe, po në atë kohë, ata që kanë desh me besu që, që naman ajo që se dim, ata që kanë desh me besu që shmi është e forë, që mu i bobal, Jugoslavi, që me bu me në ngutë se Jugoslavia e kemi Shqipnir, po jenë dëtyru me gjithë një ekuivalencë dhe kjo është e kuptushme realishtë sot. Këthejmë tek Zvicra, në fakt, kur ju shkuat në 89-ën, në fakt, në ato që kom gjithë në internet, thu që keni jetu 8 vjetë, paka shumë në atë periudë. Ja, besoj, shi që unë e kom shku më njerë në 88-ën, ose 89-ën pranverë. Më njerë pas kryrës e ushtrisë. Po, pi pranverë është 89-ën, po. Deri në fund të natës shtatës. Që i bjen, dikun, gati, mi këqyrë, ola, një 10 vjetë, realisht. Se edhe 89-ën e kom po, po edhe natës shtatën, po, dikun, 9 vjetë, po. 9 vjetë i bjenë. A kishit dikën të afer të atje, apo shku si këtë... Dajt, vlasit e nanës, i kom pas. Dajnë Arif, dajnë Selman, ishte dhe dajnë Asmik, ko pashkohë... Cilin qytet këni jetu Zvicrës? Unë kom jetu në Leze, është një qytet i vogën në Bjesh, realisht. Aty një fillim kom jetu e afer dajnë Selman, pashtaj e a gjëvendohës, unë e kom vazhdu me mbet aty. Thu që këni qenë atje me një emër tjetër? Në Zvicër, ja. Në Zvicër, ja. Ja, vetëm e këtë emër. Vetëm në Shqipëri, vetëm në angazhimet luftarake, ose për u qëkër, kom përdorë një knejma, po në Zvicër, ja, emrin bë emrin, Ramushardina, i doqe e emrin, egzistan në Poreqin. Në Shqipëri këni përdorë Smajlë? Rëgjep edhe Smajlë, të dujet. Rëgjep edhe Smajlë, të dujet, po. Qa përnu në Zvicër, të dujera dine? Kërështë kom përnu një sharë, sharë druve, sharë landve, që ka bëdhë dy e dujtare. Marangoz. Po, punë e pare kom pasë, kërë të vjenë lona në përteha, e delë drash, unë e me hekë që të drashat, me i palu dhej sa dhjetë tjera, që do vishvishin. Sa ku ki punu atë? Kom punu bukur gjatë fërvesh, po e më kujtohet, jave në farë, kur si kom dëru rovat. Si u kryke në pes puna, shkoj që një fardhome, e ty e nëzitë në qatë qarë, që aty fleqa, si shkoj që aty, më kafë ke gjumë i vesh, e u sheshin njështë? Edhe kur ti më sheshin asaj buris, se i më sheshin i buris, shumë madhe, që runu se për shohën maqinat, unë e dilësa qështu qështu e këmë këjtë dhe dilësa atë, edhe pa hangër, këmë pa hekë shumë, shumë tronat të drasat, me hekë, më konë të mija. O, pa gujke? Të mi, i këmë pasë 6 franga orën. 6 franga? Në fillim, po. 54 franga në ditë. Të pësoj ma pak si sa Zvistrant në të kohë. Po, që shë, po, ja, në shkëm qenë punëtora, i ka qenë si student, ma epshin një farë lë për mije, ma sa ne i kom punu pak ma shumë si ndihmë smjeshtri, ku e mbo ndihmë smjeshtri, po, atëre kom pas 16-18 franga orën që ko shumë në tjeftën ato, edhe paga jeme të i pagu këjtë ati me këjtë ato, kam rrinë 2800 franga. 2800? Po. Kom punu në... A ju një mëjshet shpis? Qëshja, kom punu në shpart, kom punu në sigurim, do në roje të objekte natës. Kom punu në shpart që trener, kom punu në kopshtari, qka një pun? Pre në 10 vjetë dhe i ki kry qëto pun? Jo, më nda një pun, 3-4 e bëjsh. A mërë ti punu në pun tjeshtë? Qëshja, se smjahtë, ishin pare të edhe me qu familjes, edhe me jetu vetë, edhe me një mu për këto tema tjera. Do në u dashke, për shumë, kom fitu bukur shumë në atë ko. Kom pas blenë 94 një banesh në Tiranë, i ndimojsha familjes, babes, do në bini mi e pak franga në mujë. Ja që ishë dëmujë. Po që shumë është do vetë, kem pagu atër ato që ka pas për një jashtë, 500 marka, të në fondë që organizojke Ledekeja. Ledekeja, të shofri. Ati që kanë qenë, familja ndimojë familjen, këtë të dëtyrat i kërishim.
të hon, i kom dimu këta djemë tonë të UÇK-sh, pastaj merem, këtë grupët, frej fillimit, atë shka pas fondë të tjera, vishme tonat kem punu. Ta zamën e kom pas një qelull minimum e kom majtë në vazhdimësi në Tiranë. Një qelull djemë, 3-4 djemë, 2 djemë, 4-5. Pra mirë paralele me këto që i ka bo LPK-ja, ju keni vazhdu... Jo, më LPK-ja s'ka qenë, e që e fuqishme në ato vitet e fara, ma shumë ka fasi individ që i kanë funu, pas taj na i kemi integru këto. E ju, ti kanë e kishe lider, si më thonë me kanë komunikoj që dikush ishma... Ose ka qenë njërë ju i parë i LPK-s me cilin gëniron në kontakt? Jo, shi që na... A s'ke pas lider vete, ke konzru vetën? LPK-ja i ka integru këto cellulat e grupe dhe po i ka bo ma organizat, po na kemi qenë shah në vete. Po, tarikati... Familia jonë, që ta që i kemë pasu në nërëth, do në liderim kënë vetë. Vetë lider. Po, s'ka pas të tërkush. Kënë e kom pas, që me hamë partner, e kom pas Shkëllëzhenin, Luanin, Dautin, Dajan Lahe, Dajan Hajdar, do qëta që i me kona, shumë Naserin, Naser Brahima, i Bërgjenerin, që ta shumë... A kështë informonda që ka dhe, si më dhënë, levizje tjera ideologjike që përshkujnë paralelisht? No, të katën ka fillu ka pak më kojdinu, ja, adi mu hetu, mu dit, e kanë ditë të një pjeshe LPK-sh, që une jam nështë ta lidhja me qëta, po se kanë ditë bashkë që jam familje, se s'ku dhejshat se ti familje në Kosovë, në Shërbi, ti më fërtë mula zruju vëjshësher, që dhe realisht në ndodhi me 6 maj 97, u vra Luani, i ranë prit, pa na, ka qenë pak e kujdeshme, da unë në Zvicër, nuk jam ekspozu, te e për ashtu, shumë, do honë, kam qenë pjeshe gjithë tyre, po kërë që më shku më fërtë në për gjitha ato tavolinat e maja, se shkom pas besh, adhe jem friksu, kom bajt komunikim me Alin, adhe jam veti ma shumë, jem taku dhe me ta tjetë, me Gjavitin, me Adem Grabosin, Jashar Sarihin, që ta kanë qenë atere, pas nivele ju, po, me ta, po, njërë po nuk kam hyfër në tavolinat para, që mas pari unë komendu e në natë kohë dhe kemë pas disa dalime, ta zhëmë në, si kemë konceptu gjanat, me qka kemë menu me funu, unë kom qëndru ma shumë, po e quja ashtu pak ma sovran në procese, pak ma në veti, pak ma, nuk i kemi zbulu këllë ato që kemë ditë, i kanë kuptu dikur, se ato erën të ju integru dhe i kanë ditë gjithkush pak a shumë situatën, po shumicën e punëve nuk i kemi siel kur në tavolinë, asë nuk i kemi marë na për i tavolinë që me shku me i bo, po kanë qenë detyra që vetë. Ata kanë ditë që ju në faktinë lidhje edhe me vëzët tu që Loni ka qenë Tiranë atë ku, Shkëllëzhenin në Glëzhan. Ma vonë e kanë marë vesh, nuk i kanë ditë në atë 4, me ere, po se ato sulme në stacionet tjesë një që të këtej nuk i kanë ditë asë kush për i banë, këta le për këja. Kush i ka bo ato? Pa i ka bo... Loni, Shkëllëzheni, ta djemë, do më thonë... Që aty, kush e përnë nga sëgati, që ta i ka bo... Kush ka sëllu nga stacionin? E ju, a i një këthy, gjatë kohë sa këni qenë Zvicër, a i një këthy në njëherë në regullisht një këthy? Regullisht në komarë... Kush ka qenë inspirimi ju, zëtë i Radinej, për rezistencë? A keni pos figura historike që të anë pëlqyë edhe ke pos një farë... Së pëdi përbesh e zërë me i bo këto krashim, adi na jemi shërbi për gjithë shambullit mirë, shqiptare, luftare, këtë në regull, po problemi ka qenë që këtë është specifika, adi e ke pos zërë me amarë dikuj totalin, po diçka e dikuj, diçka e dikuj, ka dikuj që ti me pa procesin. Ne në kanë ndihmu shumë luftat në ishë Jugoslavia, në Kroacijë, në Bosnë, ato në kanë këfil, në që në të jetu në Zvicër, i kemë pa kratë që a bëjqim për veti. Si organizohet? Që shë, që fa mobilizimi, që fa vendosmerie, që fa ato, ta shte që ka bënd tja, po do me pushu, së mundë shpitalë ti ma i mesim se kratë, ata po bindë qopë, së pëllujnë guri, pa leviz për vete, e ti po re. Ata kanë diku shumë të nadë, të unë e realisht kanë diku shumë. Në të kohë që përmendimi këni posë për Ibrahim Rëgubin, jo ma vonë. Si qojtë, unë i këmë taku levizjeve që e kanë urejtë presidentin, po nuk ka posë në urejtët e unë, këta. Nuk o kryua, jo, përshka këse baba im ka qenë LDK, Hilmija, Shkëllëzheni, LDK, na nuk kemë posë në urejtë në LDK. Nuk e kam rria të kulmi në urejtës, a mo i këm taku këtë meshe, nuk jem hi me debatu, me ashtu po e jo, po shumis atyre që këm gravitu me ta e kanë urejtë. Një prej, flasim pak për Lonin, që duket që keni qenë me i lidhë, vëse atë përshtypje egzistën në opinion, nështë edhe përshka këtë moshës për rafër që keni posë, në fakt, ju edhe me Shkëllëzheni keni qenë aty. Shkëllëzheni ka qenë mashmeje me i herë. Sa vjetë që mas të e? Një vjetë. Vesh një vjetë e 3-4 mujë Shkëllëzheni. Po me Lonin duke që këni qenë me i lidhë. Po, në karo, si që ku i kem do në pak punë, une Shkëllëzheni, Luani, Dauti, atëre Luani ti karo që ke puna
me arme mudej në Shqipni, mu këthy, me najtë në mu në Shqipni, mu këthy bashkë. Pe cilit vit dhe në cilit vit? Pe i natë tretësh, në tutje, ma shumë, po. Atere, kjo në ka bo që une me kalu detana me Leonin. Pe unë ishë në pe Kosovë, kom dhe në Tiranë, kom. Asë kërkun pa hypë një automjetë. Ka i bini? Ka i... Bjeshkës. Bjeshkës. Cilat, po mërej, pjeshë cilat zona? Ka Uniku? Që të afer Uniku, Potoki, ma vonë ka arët kjo pjesha e hashit. Ma shumë e kemë përqëgju në krahun e Kosharës, Botushës, këto Potokut, Mulliqit, që to i kemë pa zhvija tona. Vonë atërë, po të përshemë, kër t'i kalojsh 4 ditë me një njeri, dite natë. I pa një afshem e konë, ti... A flejshit lypsit konak dikun, a flejshit jashtë? Na një herë, kur menojshim që shpo muje fërbalojim, që ka pas raste, kur t'lake shumë, moti, iftafti, pa ushim, trokeqim në i derë. Adi ka pas raste që e kemë bo, shumë i që në raste, vë u frikësojshim identifikimit, se edhishim që shërbimet e Serbisë kanë pas mjaftë prezencë edhe në Shqipëri. Edhe na për me mujtë me urujtë, na kemë qëndru shumë në radar, edhe në Tiranë, jashtë zakonisht në radarë. Pra nuk kemi ekspozu asë të autoritetet e Shqipërisë. Këta shqyje për shumë dhe emre jemë nuk figuronë kur, kun, asë i arrestu, asë i ndalën, asë ku gjohë, se na kemë bëtë që mosë që i mosë me na kapë radarë. A di që është fascinantë, zëtë i Aradinej, logika këtë vlaznit, se na, jo veç... Po, e shi që është problemi kështë, ti, nëse e bërë një punë... Unë e kom që vlaun temë gjatë kohës, kur jom konë në, me majtë pak anash, mas me ekspozu... Ja, s'ki qyshë, nëse ti e merë pushken, kunder Shërbisë, si rashti të zonë në jemi, ose i dikuj shkëllëzendë, ose... A Shërbijat ju vretë këjtëve. Edhe të ashti ti, ma mirë një mona ti, e pushë, zhe baba më ka pas se unë e erda, visha të dëmonë më shëftë që është visha. E kom një histori me babën temë, ka qenë shumë interesant. Ishte ha fjalla që i Ramushi zhvjen më kur në Kosovë. Në dhejtët? Po. Edhe ta shënë më rina, po ishtë dhime. Edhe erda unë e ditën, po ditën, s'pu isha me i në shpitemen. Edhe ishte... Cilë vit? Beshej natën i ten. Në fund natën i ten. Erdhët në kom, dëmë? Po, pe Shqipërisë, fund natën i tesh. Edhe, po, i hap ishë për hap fjala që kështë kretë ma dhe që është i ndalume dhe u dika jo. E ta që një kishim shpinë, ka qenë një shpinë një katë e gatë, e ka qenë një shpinë dy katë, po një dhamë poshtë o konë që dhamë e dimit, aty o konë shpia zhemit e dimit, gjatë dimit, aty kemë nejtë ma shumë. Që o konë e madhe, po dhe që aty t'i kanë zonë gjithë. E ta shti ishim lirë këtë shpia të i qëru kalamash, të i shkoklu kalamashin, mishin, të i bo fa, edhe darka atje, era e darka, zhvike në shporet, po këta mi krya ta një herë, pashtaj me heka të farë qeve në mbledat mishin, e baba ishkon qështu që në kra, tu ishkokluvës dhe tonë, ta që unë pa një pa dy, kërë bua terë, shpinë të eme njësha, qatë tonë endëm njëshin, edhe këmë ujtë me hy në barë dhe në shpe. E i këmë hek vegrat që akon pas, që mos me tutë atë familje të minë, edhe këmë hyë, kërë këmë qilë derën, ata që shkanë qenë, adina s'kanë pritë musaferas, veç familja mu. Po këti ishin mbleda, shu taj aqevje, njek nuk e arra jatë famje. Amon, kërë e kom qenë në derën, a e dritat të në kanë qenë si zhizhkë. Mi thëjshim, nuk ka pas mjaftë rrima, adina ka qenë dopë. E une e kom qenë derën, kërë këm hi mrenë, une o plakë ati. Dhe që du të më dojtu bave së parit. Edhe një fmi, së pëdi cili, tonë kanë qenë aty, ka ra mushi, a që shë kohën krave, shku i urzu krejtë. Se i ratë lega dhe nuk mujti me besu që jo mune. Edhe unë janë njësë atër nuk shkova me evdorën ati me herë. Në unë amurëve ta, unë ju hinë atëmive, këty në qëshinje krejtë. U këfjellë, tha, qka halë i vërë basë, tha. Ka dole. Po, tha. Tha shplakë, së mujta mu dëru, era dhe në qpe, qështë, po përshurë, tha, ka i kera. Se u shikja dhe që isha i... Lëqe. I bomo 30 rogë në për Malije, në për... Vetëm vetëm. Po. Thash, qështu. Ato. Ani, thash, qa da me naj, thash, sa të mojë, thash, po... Me kusht, thash, që zdeni ju musafer kërkun, as nuk keleni konë me ju ardhë. Më lojë, thash, zorta, me dirin, thash, me ju msheli. A se vjena i kusht, thash, me thonë, s'po të shtimë ranë, nodë. Pesërit e dyshime. Ha, po, atashtu. Thash, hajt pjavujmë dyqysh. Ne që ta shkrujemi, dalë na dula, jaden, na dëkime folë më shef familje, sa dalim fakjes, ta ka dulë për i shef. Së në spata ku me ilonë, ta shme ilonë një këmë më nga. E këto, ta shme
po tash tash natë, larg pe Shqipnie. Apo nga do data ka i kirenit. Ash po, po mdoku tash që kjo tash kratit i boni vakia. Ti sa ke nisa dje sherët. Lufta, shkajtë në Kroaci, thështë, dhe na ka me në ardi, ta. Më bësa, ju një shumë fëmi, ta, që i ta, këta tjerë, ta, tonë, ta, vejgrahin një jetës, ta, ti, ta, paske marrë dhejtim, ta, se di ku keme dalë, ta, kështu. Na, i ta, shumë, këta dalë, ti, shumë, nuk po duke fjallë, po i ta shplak, ta, shpo më doko që këtu tjerë s'kanë me vletë, ka marrë i ditë që për qëta kimi e fkrejtë. Dhe nëse i ka ndohë kratit, ati tjetër dhe për ne e mos vetë. Edhe kështu ka fillu, pra, mardhanja jonë, Shkëllzeni, Dauti, Luani, tonë aty, tonë të gatshëm. I takove t'i kërru këtë e më nejë? Po, tonë që aty, tonë të gatshëm, i kemi dejtu që to që i kemë pasë. Gjatë ko, e në kryo dhe aksione, apo ma shumë trajnime, folë shumë fakt për trajnime, që e në bo, jo vetëm Shqipni, po... Ma dje dikush thot që ka pas edhe njerës të që kësë që jenë trajnu edhe në vendet tjera. Unë e kam dëgju për këto trajnimet ma sistemore, grupët e para, edhe të që tashmo dijen edhe jenë devidentu me ato grupe. Nuk kam qenë pjeshas një herë atyre, dhe ona kem punu kejtë ndarash, kem pas do vija tjera të komunikimit. Në të ko në Shqipëri, në kanë respektu si besnik, njështë e oficerët e ata kanë ditë për familjen tonë, edhe në kanë tajtu shumë ma ndrësh, pra kemë pas akses, unë kom ujtë me e vesh uniformën e ushtisë Shqipërisë, së bashku me Luanin, kemë ujtë një krysë tërvitjet, pas taj kemë pas njerë që ne kanë donë në përdorim, ekspert. Qërë vendi këni krysë tërvitjet? E, se më kujtohet për besë. Në gjitha vjetë, kryshisht, njukë kemi bo ma shumë njukë Shqipërisë. Oficerët kanë qenë kryshisht... Njukë, së takë kryshisht është folë në faktë për veri. Ja, oficerët që kanë punu me ne janë tjubët. Me mua dhe me Luanin, kryshisht kanë qenë tjubët. Një për tyro zhalë, një burë në moshë kanë drujetë, ma herët, ata muj me e përmenë, një të fikun, të fikë kuca me shadi. Po ka pas tjerë, kanë qenë shumë zatë. Musëm kishku menjës dhe Radinaj, për shambull, në qatë kohët krizës të modha, më thonë, unë e du mi priti qkaje, a në që kjo momenti kër njeri vendosë... Po në ashtë i kena pri, në në fillim, vë që kemë bo. Po dhe po... Vështë të e bo, a dhe në të e bo, aja dhe qësh të mirë... Pa morë parasysh vullnetin e mirë, a dhe në bolë që ideja, a dhe në penisë, a dhe në... Se zakonisht njeri pret, në shtaj njës dikush edhe unë e veç... A dhe në kam vullnetet desë për këtë vene, po ideja, më thonë, unë, është këgja interesante. Unë e këm pash të qarë që në do të kalujem qatë fazën e rezistences. Nuk për më hajë këta atë, me një herë e kemë ditë, unë që më kojë gatshëm që me më zanë, me më re, me më arrestuë, një herë ka ndohë kjo arrestimit, në atë njëtën. Lëllë se ka pasë për të gojë. Për në vërë. Po jo, na kemë pashek dorë për i kësaj. Na që më ikonë gatshëm, na i kemi admiruë për të shtu shpaqësorë, gjitha ta popullë, që për 90 shu, dini sa levizja pasore, sa protesta, sa nxarit. Po për mu o konë, për shamull, kërë vra ishin protesta, se në vrande qanë, shumë i kanë vra. Ka qenë i muja, një konduktor, i kanë vra, plët njerës. 89-90, për fillun protesta. E tashti ne, në kanë marë shkolla, një në kanë qënë si thmi. E në ashtë një qënë dygistat, na, dhe këjtë me ra, ka vërrimi, këjtë thmija. Po, ka qenë ajo. Po, e tashti aty një dy polese dhe i mshëshin në i kuj me pëndrek. Adi a thmiva, a na i mshusja, a na i... Adi, e na bishim a ne, unë e kur e kum pa atë qken, unë e kum da menën. Po që e ka qenë njënë për momentë... Unë e kum dhënë ma mshon i mshëj. Edhe ka qenë kështë e pasë, edhe në shkasë kum menu ma gjatë. Po, kuj po ma mshon mu, po, qa bona unë? Unë po vi me që ka vdeti kush, kuj po pikon që drejt me mshu, unë i mshëj ti. Edhe për që ti mu me, për shumë, kështë ta kësha pasë, një alti si kë? Pa e këtu se kështë? Ja, përgjigjën, po. Edhe ka fillu orientimi, ka levizja, e armatosër. Mirë, po, po e thamë dhe një herë, ne se nasi familje kemë pasë kultivume, edhe ka qenë kryte gjatë kujë që du të me jakëthuj pushkën. Se ta e në armesh, po, Kroacia kanë diku, lufta Kroacisë, shpejt, dinamika dhe dhe, me njëra në kanë nëzit në eve. A ka qenë rëndësishme për ju, zëtë i Radinaj, me... Me besu që du të mendojë lufta, se nëse Kroatia popull të zhvillu, mi meqëm, kanë volë një gjuhë të nxajshme, kanë pasë, e thaj po luftonë,
çka pret ti shqiptarit, ja, po pret që me pa që ki mu da pejti, ajo, s'ka atë... A ka qenë rëndësishme për ju, zëtë Radinej, me pështu pi luftës, pra me... me... Tham dejten, si qa, unë s'kam luftu, kur me vdek, ashme, po kem luftu me luftu, vetëm që kjo pak lotëri, lufta, edhe është lotëri, nuk është këtë që... Unë dhe që ja këmë bo me shuj balë, gjatë luftës. Ja ke bo? Po, mjaftu shumë. Dhe me ke hiqë aty ku si qa, o zërë me dojtë? Unë me nej që të kjo mare me folë shtu dhe mbje keshë nështë që e thamë, po, pe gjallëve, pe dekunve, pak një që ja këmë bo ma shumë me shuj dekës. Edhe fja tynë që jam dek luftë, edhe fja tynë që jam gjallë që ja këmë bo ma shumë me shuj dekës edhe vijes, parë dhe edhe ekspozimit. Pak i e, nuk ka në ashtë. E përmenë me lënë, para si marrë një intervjistë, ju thamë që edhe kundërshtarët ma tegrët juit, si me thonë, jo ma tegrët, po kundërshtarë politikë. Për në luft, jëmë kanë e maspari, jëmë shërbim me drejtësi, të usë ka pasë diskriminik në nëjë përkacije, ushtarë, për shumë. Religjuse. Ma i jo e religjuse, jëmë kom pasë edhe, ta shqipi të thojnë ashkali, nëjë kem pasë aty, pashtaj, shumica e komandantëve të mi kanë qenë LDK, këtë që vishë aty që i kanë marrë dhe ty, unë këtë i kore të kë. Unë që i kanë pru le vëgën, me dhe heqë luftën, ale kush ka që muqët në teren që e kanë marrë dhe tyre. Ma se merë këta, për du me të pyjtë, për du me të pyjtë, a ka pas një moment ku jo jetut, po ke thonë, abëdin, nashta mu tërheqë që tashte a... Ja, për tërheqë e ja, atut jëmë gjithë, nuk ka pas minut që shumë tut, se luftë ashtë, ku të shishë të në të arsenal, dhejtu në gundër të e, kom pas moment e matrona, për shamu në erë, në kanë gjujtë me tok-tok raketa, 20 minut, a vërfarë, unë i këtë fëtëru. Qërë vendit? Në Katun, në Gojan. Në Gojan, po. Ka rafshu, dhe unë e ka bo vendin që minë shu 5 shkulla në ta. Që të ishën me mbjellë kompira, të ishën? Po, jo, 5 shkulla, jo kompira, që kem pas në kësi për automjetëve që gjuhën. Ato i kem pas bo si sporta, jo, që fëtëran. Po, jo ka qenë që me prun, jo, me lëshu që tonë, jo, sa i shpi e me e nisë. Do në ka qenë veke dhe huazhu, me garantë për Rusia, për dikun, se s'ka pas, just të Do shta, po besoj, matronin t'jujt të filimit, ose momenti par majroni jujt që është 6 maj 1997-ës, kur ju me një grupë, për i rrath 12 personash, të në tëni mu fut në Kosovë për anës hasit, edhe aty bje dëshmur loni, vlau jujt, me cilin si sta ma herët keni qenë i lidhëm për shkak të atyre rrëthonav që i shpjegu që ju ka ra ma shumë në aktivitet të filimit bashkë. Qyshke ajo ditë në fakt, kur vdes loni? Po, shri që në fillim ishte shok, adhe në shok së mu shalë me, adhe kalkulimet zdi në i vo, do nuk i tosh ma të ftoft një jetë, adhe temperaturë ma të ftoft se rasin, kur jurat në pitë. Eshe që ka vdekë, ka i që ti të më kërë ki ma të afermin, mu shumë. Edhe ajo është një goditje madhe, si emocionale, si në zdo dojtema, adhe në ka qeni një premje e ftoft, shtu fort, një lazer i ftoft. Mirë po, edhe e ka zxatra rish një avë dhe dit, nuk kom ujtë me marrë vetën që është letë, mas asaj. Jo keni bajtë ato në shpi? Po, jo, këtë gjarja ka qenë... Si ndullin gjarën? Unë se kam ditë atë teren, ato e ka ditë vetëm Luani për nesh. Se unë e kam përdorë ma shumë këta verion tonë, nej. Mirë po, për shumë bashkëna, Luani kështë vendosë me shku në andej, edhe unë isha me ta. Na ishim një grupë që dëshim marrë me e zëvëndësu e ato humbje që ndodhen prej jasharve, prej zahirit e këty në ishbo një humbje madhe, ish fëhmija me disa, dëshim me mbulu një farvakumi në luft, pra në të shtatën, po. Edhe ishte qëllimi, jasharit ishte lisur mu një herë, zahirit ta uvran, ishte qëllimi me përforcu luftën. Edhe e murën për Shqipër, unaj, me kry këte. Shumë i që atyre që kanë qenë me nejën dëshmurë, disa në gjaltas, kure, në fakt, ne kishim para pa me hymë e 5 maj, po në ulladhen këta ishin pas tërvitun. Shumë i që këshin pi duhan për para, nuk ishin stërvit, ishin ranu, në menzi qumë dhe i afer, atje, edhe s'mu ishin ma, dhe u argjun, nuk. Në fakt, i kafke. Kësin Alia Ahmeti, i Ramiz Ladrov, si... Alia nuk ka qenë me një në këtë pjesë, Alia ka orë vetëm dhe në koksë. A dhe në koksë. Po, këta që kanë në ju, po, ishin pas tërvitun, fatkesishtë. Kishin bi peshë,
nuk ishin bom gati, kishin bindjen, idealin, po, vullnetin, po, ata vdishin, nuk e kishin friken, po, përgatitu nuk ishin. Shumica atyre ishin doan gjishom, doan njeri kish 4 kutia, doan të. Këdo një gjithë bëshkës. Edhe dhe keme shku me i kalu ato dushke me shvecija, dhe që mësme mujta e me nëzo prit, mësme para pa aty ka, e na pit peshtit, dhe 6, mëmë e kem najt në 50 metrat kufinit. Rarisht ja u kena bo me syrë dhe armeqve që jema të dikon. Pastaj për fatin ton të kesh lojnit dhe i shkrefi arma. Qatë natë? Po, aty gjatë qëndrimit. I 24 orë të gata, u torturun fart, ishte, u dashkeve prit në 50 metrë natyrë në maj, po bjeshka është e mërdhit në maj. Arrasta më gullu? Osh dimer, po, osh dimer, osh të tmerë. Ushqim nuk ishim. Ishte një farë, edhe me lojnë më kujtojnë bisedet që kemë bëhat a ditë para. Tha mu, tha, vëmë të regonë, tha, diçka, tha, shkurno, tha, a janë, tha, këta turista, tha, që ka shkojnë mja bo bame, më këthuja vetë Zvizër, tha, a janë ka dojnë, tha, prej me e me luftu, tha, në Kosovë, tha, se nuk o puna lehta me hi, tha, ka jem ka hi, ashte, e zashme, tha, gjendja, o prish, tha, avoja, se një, na e dishim që o prish, pa ka shumë, tha, shkurno, e kombinën që, nuk mu i me garantu, tha, 100%, e kombinën, kur një pe ishtu në mrafa, Ata në kofë që ashtë të thë, ja gjallë atë dekë, ta pa hi mërën që do. Që në i thashtë ashtë, diskutojmë a me hi a jo, apo ndrojmë që ndrema, apo këthejmë a, ta jo, ja, pa nëshe e kanë plan. Një me që dula ashtë, fehmija dula ashtë, gjeva, ilas, kodra, bitin regja, pra, shumica dulën, dëvërtet njerë që i kanë luftu deri... Den minutin e mëram. Dhe, me 6 maj, ju njësët, a ishte natën apo ditën? Hymna, jo, ka qenë paraterit, pak paraterit, që dojshim kër dalim qafë, unë kisha qefë dhe me e pa fakt dejtimin, sa është paraterit, që na, kër të fillojshim me raka Kosova, një farë muzgo, u dashke me e fa, fa ka shumë orientimin, që nëse o krejt tërti nuk e din, në shfarë e lijevi, e unë për planifikim kisha nevoj. Edhe më kujtohet në hyrje, unë e kom qenë, për shemëll, na kemë vo, këta kanë qenë ata që hyshin vesh një për një, loni i pari, unë e kom qenë ndikun këto. Afer forësat armikut, afer prites, vetëm të i hesë, dhe onë loni ka fri, reshti, unë e si pararoj e këtyne dhejtim të pozicionë potencialet servis, që isha e mu ishme me pas pozicion, se u shike që është rrugë e përdorëne, e arës dhe në karakollë dhe dhejtë, kur ka fillu e kja, dhe më hënë, surmi, kështu, dhe hënë, unë e kom qenë sinë mes të ushtëris edhe reshti tonë. Edhe tani, kuptohet, reagimi ka qenë i shpejt, nuk në karokë kur një, plumat e farë, asë njës në karokë, reagimi ka qenë i shpejt, unë e kom gjithë një farë mënyre me menja, me lëviz, patroke plumat që kishë kështu reljev, po jo shumë. Edhe i pari o plagu e Rafet Rama. Edhe Ramizi ka vërtit, ta o plagu, tha kë. Jo, këta ka thonë a i tha o më ka mara, dikush ta o plagu njoni. Edhe lune e këm pa loni, jem këthy ka loni në kom. Thash, mrava, dhe shpejt. Pe aty, mos vazhdo për para, po mi këthy reshtin. Edhe loni o këthyje, deri në teritorë Shqipërisë. Dhe këno, o ka qeni sigur, të këthy mrava. Tani, kërë unë jëmë vënu me Rafetin, se Rafetin i plagum, e më dhëtëru më nalë me te, aji ka menu që jëmë plagum, që o hapa dhe e fjara që o plagu dikush. Edhe Luani o këthy kështu në kom, hyq pa urujt, ka qenë shumë trem. Edhe në kom, vrap, bam, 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 e kishtë e rok një kaliber i madhe, 7.9 minimum, këtu edhe qitë më rafa, edhe kara. Në pjesën më të ngritën. Tani unë e kom ratu Rafetin, kujtohet, e ka pas i qonë shpinën dhe ishtu edhe mu ishqin mi marë plumat prapë, që e këshin kapë në komë, edhe e kom pa ato, a i nuk e ka huvë vedijen në Rafeti, nuk ka qeni panikum të e, për po i hutun po. Nuk i biken men, që i me ndru pozicion me hek qantën, e mushtri, atër se rokshin mua plumat, a kështu me najte e qëshin, e kryshin, aty ish pak sekonda në pytje. Edhe më shkuja kom e vratë qantën, ati, Fap, shtu, e kom shtri, e adi që i mësë mirë o plumë, e kom dhash këtheu që shtu, gjuje ka i fishek që atje, mos u gutë, se këtu s'lo, adi vetëm nuk lo, po mos u gutë, adi mos paniko, mos u gutë, ves ka i fishek shprashe, këtu nuk lo, se dike që, sa i si palivezë mua, adi ne kështë,
E tani, taman, e kom rahatu këto, e kom një një zonë, Ramizi, tha o, u plaku Adriani. Adriani ka pas... Se Luani ka pas një kënejmë Adriani, emrin e luftës. E këta u plaku Adriani, tash, dha, ma, edhe unë i kom hëngë ti, Rafeti, tash, hej, po shkoj tash e në ka dalë pak të lasha tje, tash ti re gju i kënej, kthejnë a tash, të slo. E taman, kërëm këthy ju, ne, a i shkon në vend të ekspozum Luani, edhe s'mu isha mjë afruve. Se e moshke pluma, e ngulke. Aden. Edhe më ka desh me dalë që mrafa, fej teritoj Qipëris, e me shku mrafa ti, dhe unë në trupin e ti e kësha mburoj. Me shku me e këqyrë dhe jë mundu me ngre, e kom kap mërë, se me bu me unë afru të kujtë e ti, e rraj, halo, ata, se e, është edhe logike kur bjen dikush, më nëjnë që veç i plagu me që aqkoqin, më sanaj. Adi, ideja me e krypunën. E tash në kom kap në rrëp, ka fos një pasaj të shtisë Jugoslavis. E shka një qfar ribi fort. Po aty shikon do gush shumë të pusën, do fërgush që shtu me maje. Tash kërë kom kap, unë e kështu, bre, ngre, bre, se në shrejke, ju kish kap rrypi për fundin, në guri. E ka prej guri, rrypin beshani. Edhe qashtu e këtu e ngre, edhe met rrypin dorë. E, o, mashkull, shka di shka, shti vit, ka përkome, mashkull, shka. Këtu shike gjaku, adin në pjesën e sivën, po, nuk që komenja që ka vdek mi herë, adin gjithë e kini shpresja, i plagu, mja, gritja, a më këtu shike që halo dilgja, adin si kur me qitë prej pej toke, adin si delujt. A i gjaku halo, vazhde keme vo. Edhe, kër ju kumë afru, afer e kumë rëtullu kështu, pe e sho kaliber i ma, në goj e ka rok, edhe i kështë dalë, po ishte kaliber i ma, se plaga dalë, se ka qenë shumë e madhe. Onë një pej kalibrave, minimum 7.9, ma shumë se kalashnikov, mund të këtë qenë në kaliber 12.5 eventualisht, i potencial po. Ju ashtu, po më nëjë mërzi në po, shok, arritët me e ja, borë? Ja, tashti, kure këmë pa që sësh më gjallë, se një pa që më ka shku në menës, vishë me hek, e me lëshu ma në pjesë të mbrojtën ka Shqipëria që më ardhë minimu Rafetit. Edhe unë vetë e kam vëjnë hekëm hekë lëne, kam lëshu në dogura tje ma poshtë, dhe me jam shku pe këti. Kër jam këthy ka Rafeti, i shkona i këtu jardë. Rafeti të muajnë push të vetë, Ramizi i pari i ka afru ndimë, po Rafeti vetë o tërhekë. Peja që i pjesh e do mund dhe nga të i ka kalu vetë, atër e ke marë ata, jemi dalë këtë në anën tjetër, kem gjeja jemi, atër ja ka me tjetër kosh, jo që ta jem, veç kë i vramë. Ata u mërzit e në shumë që i vramë, atër e ja ku marë thike në Luanit, e ka pas ushtarake, kem bo leshe, dy degë, i kem shti jaknet, në mangë të jakneve, edhe me jaknet, pështjelta, shpet, ty kumë për 3-4 minuta e kumë bo leshen, se s'kutë ishim e nejtë aty se ishte edhe rreziku i ekspozimit pe i kandeve, të shumë, që aty ku ishim na, ushtria atyne, muj, që shtu shmuj na vritke, po vetëm 10 metra me dola ta që do, edhe aty e s'na leshin ratë. E tash ma si kishim një të plagu, me një të vramë, a s'kishe shans me muajt pozicion e zjarit mo, plus edhe me municion nuk kem qenë qas, qas për para, kem pas bukut kufizum. Atere i kom dënë, i kom marrë komandën, tash urdhën, tash qështu. Rafetin e kemi qitë në ato, në leshe, se leshen e kom bërë për Rafetin e Fëllonin. Rafetin leshe, kapne, e kanë kapë, si me zartë, se u trullavën shumë, u hupen, e Luanin e këmë kapë e këmë qitë kështu në kra. Këmë desh njerë mi vajtë kështu. A di me e kapë kongët dhe qafën kështu, po së mu ishe për i degve, për i malit me hecë. Edhe e këmë qysh me kapë, ndrës, se sa di na qash përvoj s'kem pas, në do përvoj e kem pas, po qysh një bajtë plagumin e këto, a di do të sërvidje. Po për dekun s'kishem sukru, kënë qysh bajtë i dekni. Edhe tashti e këmë kapë për dy kongët, e kom qukë shto, e kom qitë për mi mu, kom veç ja kom majë që shto, kujtë ka pas të poshë gjithë kohën, mëna fa me, edhe për fara, ty bërti të tyne. Kër kemi shku një zonë, këta se pranoj kur njësë e Angeloza, kër kemi shku një farë zonë, u lodhen ta, edhe i kafi i farë plokështije, bashkë gjë, se cilin. Edhe u ullën e elshu në Rafetin, ati i vazhdej ke gjakdera, se nësë pojtë mi anal gjakën, edhe i diskët jali. Kom fillu me vërtit, ati me bërti me kryfunë, dhe shohë kafë në vrëse, pa e qu dhe atje, thash nuk e lo rrugës djarin, e unë e luon e kësha në shpin. Edhe vetëm, pa më një vu kërkush, të këtë lo rrugë. Ata hisë së tragojshin, dhe që ishin ullë, krejt, e kështë në shua ta, hisë, wow, kafë në thash, hisë. E kom, jo bëma fit një stomi,
dheut, e kom kryt e lonit në dhe, veç më së më rëzu se i sësar mi qitë prapë, se i shalo dhe one. Më së më rëzu e vavë, një vume. E kom gjujtë fare në faftë, jetë në dhe shafë e kafni, dhe shja kom e shku që këj gjallë, dhe shja që këj që të shkutë. Aja vume, ata nuk e vëjshin që zdojshin, po trullave një hupi, vume, ja i këthjeli kretë. Shpërthej? Jo, normal që shpërthej, po ja vëheke gjumin, klapish, no. Po që mos se keni gjujtë të nuk shtu? Jo, jo, shpërthej aja vune dhe vetën e dytë në dorë, dhe shja shkon edhe që këj gjallë, dhe shja këj që të shku. Jo, ata u zuna, dhe që nuk e këshin negativ, po klapit, kërrokë, gjatë kohës, kur je pa gjume, është që halucinacionet i kur, mu nuk e dina që e të bo. E këta edhe ishin matë pa provum që atë kohë që ashtu, që dikur u bonë gjithë gjatë, po në atë kohë kështu ka ndohë me Rafin. Atëre kemi qurë në Vlanë, i kemë trokit njonit, që se Arajkur Avdisokole, që na u ka gjetaj me familje, e kena... E kena... Kemi heka, dhe kemë pas probleme, sa tërkohën kas në Shqipëri, sa vada fillu ato... Trazirë, ozirë. Sa që fa luft, o vua nej, jo luft, veç me anë, vua luft tjera, e Lonin e kemi varos në një kodë, në kalqru një një tokën, të neshëmën, jo këthy edhe i heqë aty ku ka ndohë lufta, se i kara pistoleta Lonit, e kemi pas me shetë pistoletën, jo më këthy e, ku mujtë mu vratë neshëmën, unë e veti katëri, ku mujtë... E dhe gjithë pistoletën? Nuk mujtë a me gjithë aty, po e kemi marë atë pistoletë ma vonë, e ka gjithë një a i Shqipëri, që ja ku në qua ti një të tëtë, Jugoslavit, i shkova në shpe ati. E dite që e ka gjithë? E murën vesh dika, në tregoj dikush një banorë aty, ta e ka gjithë ta Filoni. E, i shkova në shpeu në vetit dyti, nuk i mora kështë e shkota, shkërkon, më kalzu, ka u bëj, i hynë në shpeu. Shpia në dhe, një krevet, stolat, me siguria ai me pak të edin, që po flash, edhe hynë amen. Ta shke gjithë qështu qështu një armë, ta shkështë e vlata, donë e ka pej me, e kom shaj, ta shkë, komar me e marë. Unë, ja ma jep, as ma jep, komar me e marë. Dhe që më këtyja dit atje në maja bjeshkës, me e marë, se këm gjetë. Dhe së të komar shtu, e di që e ki, të është komar me e marë. U preja i pak. Edhe, ishte edhe një grua aty me ta, e maja vjetër. Ma që këm kry këtë pjesh, e këm gjerë qefin tam, një të të, katër karikatorë, një kuti fishek. Për me së dalon shpinë të atë. Êshtë të hije. Jo para, diska, dhe qëto. Êshtë, adhme në vlau, të ashtë du. Ha, të rritë nëjra, tha që së pëmale shpinë të atë. Ha, po të kalzoj, tha, ma që është e vlau të tanë, tha, edhe qëfarë, është, në vedja, i kështë pëmë të shtanë, i kalzova. A i kom hargju dy fishek, ta pej Marokit, ta, sa e kom e mulli. A fo, edhe tre, tha janë, ta, shkaj e pruni. S'pat në uaj me gjujtë edhe i bombë. Ja, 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 u murën vesh, ishte, a i ishte pak, shpëtisi me ta thonë, a i e kishe ish dashurun ta. Edhe, me shëpacin e vlaut, kur që jam erë s'ka pas, pa, pa e mytë. Po, kur e ditin gjarën, ja tregova kur që jam e krejt, edhe veglin, edhe krejt, gjithë gjohë tjetër, edhe i ka pas edhe finesha, edhe kishnija, të njajën e Leonit, e din këtë Shqipnija, këtë kandidatë, atëra i po ishte dashurun të ofartë, kur më ka e, veç të legë që si ra. Kur më ka fru të, veç të legë që si ra. Ha, falivnërsta që shma le e shpinë, ta, ta, e ka marra të djetën, e ka shti kështu, ta. Atë ka po që kënë gjarët, atë ka kalitë zëtë i Aradin, e akon që këmë momenti por, kër, a e akon që shtu personalisht? Më ka traumatizu shumë, ku në këmë këthy në Zvicër mas një jave, i këmë ratu do punë Shqipëri, e më këthy në Zvicër, e këmë pas një plak në gu. Kër shkova të Avdija, të Avdisokoli, në shpe, a i murën me mla, a i e gruja ti. Unë isha burë me gjitha te, adin i ri, po burë isha, e murën ata me mla në shpe të vetë. E ma bo një kosi të madhe me ojë, e sa punë ato, e tashti une dhe isha mu desh, mu la, se me rkeqit, une isha i hargjum, do une i këm pas t'ikun 3 dit, le pa gjum, 4 dit rarish, pa gjum, po me mërzit, ka dek lau, kisha kajt, adi se shumë momentet qëdishme, adin ato, sikur, s'po di qëshme t'i spjegue, e tani kur hynë aty në atë farë banjën e improvizume, që shi kanë malësia,
Edhe ta se ta ma pru, nuk e krejt, edhe po dojnë me mnivu mu desh, po mu merë marë, thashe jo, thash desh na vetë, dhe unë s'pedi qaj kom problemin, e kompani i komën, po se desha fort. Se desha. Trullau, mo, me kejt ato asë din mu, adin qëmet, të vlau, tic, familja, nona, jo, lufta, tic, kushtë di qëfar e filma. Konfuzion total, me ndurë. Kushtë di qëfar e filma, shkallon në fërkryj, plus do probleme tjera që në ndonë aty, realisht, në teren. E ta që ku këmë bo me ideje shpantolt, të guni nuk më shkejke pantollit e foshtë. Mu kishë në gjitë me gjak. E gjaku që të rinë të gati ditë, o si cement. Si cement. Edhe po, si që po mu edhe me të në ta, asë mu isha mu la, asë mu s'mu la. E me rinati, ta shme thira ta edhe hera vdina, ja grune ti, asë kisha qysh. Ata ishin matë më shumë, edhe ta mërë si beve në mumë të rajta ishin. E ku marë atë farë shafuni, e fërkoj që a fërmi fantovit. Që mu zbutë? Pa mësu kërkosh, atë s'kisha një që shbohet. E mëshoj për mi, e mëshoj për mi, e mëshoj për mi, kër e poshë, atë s'mu isha... Dhe kemi mërat ligë me bu me Irak, shtu, me hekë, me reshke. Edhe poshë i soreni, ta ku më kofat fartosit, ja fuz vetës uj... Me pantovla me. Me, qa kisha qështu që ku jom dalë, ja, shatë au që ditëm, thënë shka u bo, thënë e këmë po vetë mjekim, pa gudzu me shku të mjekët, në Tiranë, që s'dojshë me më shkru e më një kërgën, e më shku në Zvicër. Në Zvicër e këmë pas një mjekë. Ju këthej prapë në Zvicër? Po, jëmë këthej mas një javë në Zvicër, 7 ditë të ditë, me aeroplanë, pej rinashit. Kërë këmë shku në Zvicër e këmë pas një mjekë, thonë dhe, pjehën lehen buhka, pjehën lehen Vrafoj që unë dhe me një tjetër, a i ka qenë triathlon, bëjke. E tashti me vrafive, me kështu, më patë njofë shumë mica e aty. E kom shku të këmi e ku. Edhe vetëm une, jam ngritë. Adi e kom tashti një plakë qështu qështu, apo ma një mënë, adi të i vrafuve. Se më shika i të i po vrafoj. Edhe me gjithë, këjtë ato të kelbnet, që i kishin dohë, kësa i plakë, ka qenë nërgu, që kjo musli i ma, që të që e kap të tibja. Po djatha s'ka qenë, edhe e kapke edhe pjesën e sefërve. Një dutre vena, po një vena konë ma shumë. Edhe me gjitha të kelbë në krejtë, qatë shamponin që e u kalzovë në shapurë e krejtë, dikur e nëresë, unë e lava, e i kreva punë të mija, se në tiranë mujta mu vetë mjeku, po shkova taj të ashti, kur shkova taj, po më qyër. Ka qenë i burë, shumë i meqëm. Që një ota nuk ota plakë, e gurve. Aututa ona se tash në Zvicër, unë e kisha ati rekordin krejt normal, ati s'kisha asni... Ati s'kisha asni incidenta s'kuzhojmë, ku në djali më e respektu me lizhë, precizë, krejt në regull, e të më kafi panika ati. Ma si, krejt li harrova dhim të mija, unë, se s'kuzhisha me kazur, puna isha në kulma. Qashtu vish lidhë në komen, ti grasha vish më smu hetu që më koni plagum, ati që këm pas plagum. E atere, jem këthyje meni herë, mas... Tri javë edhe i herë. Ja, valla në gusht. Në gusht jam këthyrë edhe i herë. Me i grupë tjede i kom shti prapë në Kosovë. Prapë i një këthyrë? Po. Lonin, ja, po do tjerë. Po. Edhe kom vazhdua atërë. Non stop, dhe i në fund vitit. Dhe i fund në atë shtatës. Të kej divin në atë shtatës. Dhe i në mars, kur... Në mars, mënë... 24 mars. Na jo kem paharin një asharve, familja jonë. Adi, në tragedin e ty në na kem su. Se kur e pam që me nejt me një vend të farojnë krejt. Adi ta shduk, që ti s'ka shansë. Për të kupë kuptimi? Jo, s'mund është ti me i rezistua, i shumë i fort, me gjithë shka. E ti, doon na, familjes jashari, doon i jemi bërë që jemi gjallë. Se kërë pam, që shkoj luft, ta të jashartë. E ata të i nejt, në shpik krejtu farun, ne na fathives në kryqis, bëmë nejt në shpik, nëse të sulmojnë, rrëm nejka me dalë, dika. Ju i tërheqët, gradë dhe mitë për i... Me thonë, dejden, aty ja kena vazh nonës. Nonës ku e ka vetë bave, një mu. Nështë të me pas vetë, mu e më koni hutumë. S'kisha ditë, mi thonë, po lera no. Se në atë kohë, këtë del rëziku, tu të shmu da. Po, po. Adit, është një farafrije, këtë kanë qef mu lidhë në rvedi. Që, në fakt, po, e para do nona. Po, pas taj, kërë hek nona, edhe thmija, Suzana, thmija tjerë, pos memes, motra, ma dhe kanajt me ne. Frashti ka nejtë me ne, i vogër, qa grima, dhe unë, 14 vjeqë. Enveri, Shkëllzeni, Ljani, movi që ke vra për fara, ka qenë Bujari, ka qenë Kujtimi, Nipashi. Këta kem qenë, mu sa ke me ne, miku, pa ju liru pash me familje, para familjes fakt.
kur o liru nona me fëmijë, na jemi si rupak. Edhe na u ka, si kem po, kanë kalu në për plumër, arishtë në ngolëshin plumër. Po ju e pritë që një sunë? Po që shë kanë borë vetë na, plot të e pritë. Vashtë dhe unë muja, kapuqi, kanë ejtë me javë tona të na, në brojtët familje, se plot tjerë. Se u pritë ke që, ose një blanicë, të dojtë, ose të na. Qëka që në katun i parë që... Po dhe bazë, kem po që atë, bazë, ka qenë dhe bazë, dhe bazë u shtarake, bazë e stërvitjev, ose një blanicë, ose në glogjanë, o di që ka me ndohë, po si ashare, kryesisht o pritë që aty është dikun adresha. E përmenet mujtë rastiqin, në fakt, me që me bo një digresion, a i kinë njovë gjatë saj kohë, a shimë thaqin, Kadri Veselin, pe i legales, pe i shqipnis? E këmë taku një në Zvicër, para njënës pe jardjeve, knej, hashimin jo, për para kur, vetëm në Kosovë. Qërë tipi ka qenë Kadria? Në që takimin s'kem kalu mirë, se u keshke, mos më të rajtë. Qysh? S'kem kalu mirë, në takim u keshke. Pse u keshke? Erdi thonë do mendimet vetat edhe su pajtu, më diqka, edhe aju keshke ka folke. Edhe mu s'më pëlqeja, dhe nuk kalu mirë. S'ku ka serios. Nuk jemi morë vesh. Po ju kini, e kërë përcicis si LPK-s, si një prej... Po, erdi aju me do mishtjerë, ishte në të kohë kur erdi aju, na ishim mo këtë në tema, e ajerë me do ideje, me do ashtu qysh qka edhe qka bon, qka zbon, ku po dijon, po su murën vesh, nuk kem kalu mirë, ta kem parë hiq. A ka qenë qështu i pa qartë ka pak qysh është edhe sëd? Jo, keshke, keshke edhe 3 herë, edhe ka qenë një i majstonis, një 2-3 shok tjerë, mu duke që se meritojnë matu t'ja, din edhe e mora kështu që dhejme në gojtë. E ti më duke që t'punën e t'keshën, s'kur t'keshën t'avëllin t'i se pelqenë forë, se t'kom një edhe një intervjist që... Me kona i temë, a i gare, keshën bashkë. Po, po, kërët... Po, jena i farë temën serios, o pak problem kërë a i tjeti ta qëtë pera një temën, adin edhe ti... Po, pashtaj, për Kadrinu që kom ditë që është i familje Sabitin. Po, na kem një edhe Sabitin tonë e kemi respektu. Këthejmë tek 24 marsi, në fakt, kur ndodhë sulmi dhe familjes tuj, tash ajo që o thonë, fakt, edhe ajo që e kanë kuptu njerëzit në Kosovë, mas asoj beteje që kanë ndodhë në Glogjan, që ndoshta beteja parë që ne i kemi mundur sërbët. Pra, nëse në gjitha rastet tjera ka qenë gati e pa mundur me dalë gjallë, ju dëllët gjallë, fakt shumica e familjës, këtë familja arritet me dalë. Këtë që e mi konë në ratë, këtë kemi pështu. A mund është me na evoku në fakt se që është ndodhi këtë që e ditë? Tre bashkëluftarë tjerë kanë qenë jashtë arrethit parë, se shi që ata kanë bo projektin shumë, dhe mëne kanë montu pjesh-pjesh. Para se më ardhë, me na shulmu, e kanë qenë një patrullë veç, një patrullë vëzhguse, me i kërë civil, me ju kalzu atyne, po zhurë ma të njënë. Na pej 4-5 më në gjesh, i kem dëgjue, jo vesh na, po 10 katune për rrë zhurë ma të tegave. Tu afru? Po që u, ati këta pasjona i tegën, dikun ajo 1-30 rrullo, ati që është dridhët, ta dridhët luktin, shumë të shti jetët. Ashtë ati, veç këmi këthynë vend, tegën, mi afton. Tengat e kanë edhe një farë mekanizmi që e dridhën me tesh. Ti veç bënja një gjiro tengës për një 3 km, e dhe t'ja ushtim. E kanë përdojrë ato serë për... E dhe t'ja ushtim, jo, po, e ta për me i marë pikat kyqe, dhe onë Prokulluku, Kodralia, Shaptej, Ratishet, Palabar, Bitesh, Krejta, ata e në qupë popli para neve, e në qupë i shpija veda, kanë mërru dhenë, se kër i kanë po tengat do afru. Mirë po, tengat ata që i kanë pru dhe i bashkë në Glogjan, i kanë qitë në për perimetin e largët. Pjesë tjera të policisë, autoblinda, ato e kanë rëthu katunin. Mrena, në fillim e kanë qu vesh një patrollë. Edhe ajo, me au, se ata kanë venu, nështë ata që s'jem qasë zata, së po di që është me tanë. Edhe, patrollën ajo kemi azjashu, patrollën e parë. Kanë betë atë. Me azjashimin e patrollës parë, ata kanë desh me e kapë Daudin gjallë. E kanë përqirë, e kanë përqirë, kjo ka qenë, po, a i ka qenë katon Dautin, a shpijet i kemë po që është katonit. Ta shqio dole e pikatun më arë, ata i kanë arë mrava me kërë, në shpejtësit ka dalësume, me arë, i kanë gjirë arë, dhe i kanë thënë, shtani në mërdaj, qekaj ato, kjo ka vazhdu me hecë, kër e kanë dhe dhe shpejtësit në kjerit me nëzonë me kërë, kjo ka vrapuve. Po ta shti nuk e kish pasë fishekën tytë, të e shti fishekën tytë, e kanë zonë thurë alishtë. Daudi, pa aja i ka pështu,
Se janë zonën thume, erëzume. Ata kanë fillu me qit, po kanë fillu me qit, ata kanë qit në... Në si trupit. Po, po kanë qit. Atër ky, qashtu hala pa u që ja u ka këthy me pistoleta, i ka pas me vete. Da u ti ka qenë shumë iri atër. Po, iri, po tamon, për këtu so, kur. Sa vjeqar ka qenë? Nuk ka qenë pa përvojë. 79 shesh da u ti me qasë. 17-18 vjeqar. Po, s'ka qenë pa përvojë. Ndona, i ka qenë veç operativu shumë në të në temat. Edhe u ka këthy aty ne. Edhe tashti, po fatin i nga ka ndihmue, beteja Daudit me ta, edhe përbalja Daudit vetëm me ta, nga ka ndihmue me një që u nishë. Dhe nga ke bëjë që i të dare të vogën ku bëjë që i mëroje, që aty frashi ka qeni 7.9. Edhe frashi ka shku i vogën që i thmi atër, ka shku aty në 7.9 dritare. Unë e këm dalë një pjesë ku shike mas Daudit, jë ma fru, edhe ka qenë rruga jonë ka qenë që i kandë. Tashti, kër ka dalë Daudit në kandë, unë e këm pas ven me gjujtë këta. Edhe atër e këm... E këm bulu. E këm liru Daudit, dhe unë a i ka mujtë mu të rekë letë, që ta fillu me gjujtë më armë të maja, kjo është vishën pistoleta, e unë e këmë majtë dhe isa s'karë Daudit më të rekë. Atër jenë pa isë gjithë me që ka, patrolla ty në azëshu. Atër i kanë qëti e mjetë dhe blindume, do në autoblinda, praga që si që kanë shumë edhe e kanë bo një farë pozicionimi, këjtë për zxati, që me honja 1 kilometër e mushën në rrugën, mjetët tynët, motorizume. Edhe qitë që në vishme automatik, halo si dhe zënë këto kalivat e ronë, për e vetaj shefi ty në tha, qa ka bëhet? Shefi ty në ka vdekë. Ju i dëgjoj që në... Fa që në radio lideve se kemë pas sistemin e njajtë. Për e vetë shefi ty në shefin e terenit. Tha, qka është, ta, na ka nëzëshu, tha, patrollën, e para, ta, i zvijashka që kemë qëhu, tha, unë ishte në. Tha, po, ta shta kemë problem, tha, për operim, tha, jemi të ju pozicionu, tha, jemi të gatshëm me vefru. Tha, qysh me vo, tha, pi, tha, taj, tha, po, a keni mu qi, tha, me e kry punën, tha, po, tha, moshë, mo, tha, 15 minuta, tha, o qysh që mu shve, tha. Da, da, a ta pasojmë, tha, krejt? Pi, tha, da ti, a dina, ta pasojmë krejt? A i tha, sve, u zhivo, krejt, gjo, tha, kryne, a i nalt. Unë i kena dhe lidhje. Tash na nuk bëjshim poter, po i përqel, që më në gjuhën sheve disha atë, shkëllëzini dike se ka paskryu shtrin, Luani, shka qenë Dauti, nuk e ka dita qëmë, po i mëjshim i ja u kuptu që ka pëthoj. Edhe atër ata e kanë hapë zjarin, ata. Na patim pauzu në pak minuta, që dhe isha u ripozionume, u i mobilizu, që ka patim. Kure kanë hapë zjarin, që zjarin e parë, gjatë zhvillimin zjarit parë, ende pa u aktivizu të shumë tronat, që të ka arë në ona e ka vetë babën, që ka përbojmë, tha, me thmi, tha. E baba i ka honë, me një dejtim, e kem pas një farë dejtimit para pavë, ka heqë, një skenarë ku një marumë edhe për familje. Ka me shku, shpe e folja stash. Edhe, në ona e thmija, atër kem dalë në Daudit të imbrojt. Në ona kem dalë, kem gjonë dy pozicione, të ja u këthy, që me kalu këta. Më pikë le dinë, sa të s'ke pas atë i folë, punë lotërije që i folë, ma herët. Tani, tamon na imi konë të ju marë me kryu kajdar familjes, ata i kanë aktivizu këto tronat. Në kanë aktivizu e 20 mm, e praga, ose dhe blind shpush, dhe murin, e qëtë. Në në dushme nëjtë mas tyle, se nëse rrimë mas blokit, ose mas mujtë, nuk je i garantu më. Dhe aty o prish të më honë tereni, atër na kemi aktivizu, se nuk kemë qenë pa teknik, kemi aktivizu antitank, pra preva. Dhe këtë atë kolonja u kena prish afërsisht. Jo, mja u rëzhu, mja u prish këtë antitenkat, po mja u hidi ku në ta u shërgulloqin. Mi demullu. Po, jo, veç me ranë mes dy javë, aty u prish sistemi ma, atën se nuk ishi i kena prish të në ato, se mi pas prish ishë bo një parking i malë. Edhe, tashti ku i në bo një, si me honë një, 2-3 minuta, e ka thira i për Gjakove, e kanë pash komande, në tha, ku është puna, tha, nuk o puna mirë, tha. Janë tha një 70, këta, në ishim pas 5. Ski qenë më shumë se 5? 5 vetë që luftojshim, baba, na, edhe motra. Janë tha 70, tha, teshko në Oruzhan, po kanë tha dhe antitank, tha dhe kunder aerorë. Tha, nuk mujmë tha na me kry punë. Eksplicit, e te kashoj, menone me në babë, tha, që e më rajtë, dhe ti më tha, kështu. Na një heqë që përgjishke kë, a i thike, lajmëro. Na u këzu, më thamë, mos e ka kry kjo, adi mos e shku. Dikur u lajmru kjo, dha në janë shumë, dha janë 70, dha kanë këta kunder aeror, antitank, dha janë specializu, dha janë
qëmë të servitun, këtu ka tha të hujta, nuk jëmë tha veç venalit. Që ata të këtu që i kanë arë një familje të zakonshme, që po krymë punë me ta. Tha këtu ka tha të hujta, ka tha në gjutë tyne, ka tha luftar të hujta, jënë servitun, tha është 7-10. Kështu ka shku dita, pashtaj gjithë ditën dhe i më ramje. Dhe i më ramje? Kemi ndru vend disa herë, jemi ripozicionu disa herë, kanë pru grupe të reja, me gjipa, Ku e dëgjut biseden, kur tha që për 15 minuta e kry me ta, a u tëtë në fakt, a besu që ku më ndodhe vërtet ajo se, apo kini poti për shprese se edhe basë mund më ndodhe, ajo që që ndodhe, në fakt, që ju arre me dojnë. Frika është non-stop, adhe më që përgjënë, të shki qare pa të të se, adhe vish lop me konë, ku të shish, atje që u borë resht i zë, dhe i kanë dhezë kunder te, atje, A ka qenë që këj momenti ma ironi ku këni besu që s'keni me dojnë i gjallë apo ka pas tjerë? Ma vonë, dikurën e jëmë dërzuë, se dhe i kanë në 4, në 5, këm qenë mirë, dhe s'këm pas problem. Kanë 4, në 5, dhe në vargju shumë municioni. Pak para që mu bo teri, onë 2-3 orë të mërama, në biket ligë, pëj gjakderës. Në këm qenë i blagu edhe në kuka, në kofsh. Edhe në biket ligë, ka pashkohë, mu pëke ka i minot filmi. E mu tash me marrë një qebe, se më kafshinetet, po më kapshtu bujarit, djali agjes, djali rashimit, më kapshtu, realisht aji që ka hubë vëmendjen. Aji ka qeni ringat me e, aji hetoj, se e thira une, kure pashi, s'po muj me dalë pe rëthimit, që unë s'mu qale me etë shumë pe i plagës, ati se më kapke klapim, bike plëkshtia, ko pashkohë. Edhe kom thira taj, kom honë që në mërishto, shko pashkohu, Babë se është këtë zenit e Dautit, edhe me emës, edhe në vetë e levizni ju, frashi, levizni ju. Unë për ju mbroj. Aja hetoj që apë i thamë. Aja, tha pa ty s'dali. Tha unë s'dali fejtujt pa ty. Se mu ishë në me ndru për i shpi e në shpi. Aja, tha pa ty, ja, tha. Ta dishta, asë mos blokë si plana shta. Bashkë. Edhe aji më një moj me, si me thonë me rikëty edhe i herë fuqinë, me najdej në terë. Kër bo terë, Ata se kanë ditë tjetë që jëmë i plagu mëne. Po këmë lonë vendi, këmë pas në radiolidhje për komunikim të shkurt, edhe radiolidhje për komunikim të lartë, me drenice, me tjere, me muja. Muja ka shumë mu pas të adit në kje. Me muja në kje qenë. Po. Me muja, me jablanis, po s'mu ishim mulia që aqëfar që me ndërprejemi me probleme tonat. Edhe tani, kërë u dheqen e këmë bo adit gjithë ditën, për mos më lasru të efer, me Dautin kemi komuniku ma shumë. Se Dauti maj jarroke që bo, i dike dreshnit, shkëllëzjeni u kumë maj drejt, aji ka po zvish drejt. Ma ato da shkemi hoja po ja jo, po s'mu që me bo fort loj. Manurime. Ja, ka po asaj jo ka e ka qeni prejmë. Edhe kemi mri me Dauti mu marrë vesh mu bashku me një vend. Ta shti, ku përpërën hadë ti, unë s'mu që a me kaluj muri, se do ra mu kishë bo një përshkire pa ta lirë këto, pa i përshkire ishë bo kuqë. Pijokit. Po. E unë e munova, e më koni është fillu me i stërfitun si në leti, po në atë rast, kështë e në shumë fuqina i mujë, si shenë altë, unë e me dora. Tash kë mrava, kë për mras me e bujari, po do me mështy, pa e dike që i kom plakë dhe në kom, edhe s'dike qësh me mështy. Oj, thash vetë gjujë, unë dhe qësh se hojë, mona. Edhe tash di ata ne, këm kanë pa mu që i kom mëra, ata kanë kujtu që të kem kajti shkumë. Edhe i kafi fanika, thash jo, thash nuk jom kesh, thash i kom do të rritë në të vogla, thash po doj me dalë për rritit, ati kështë në mramje. A në fakt ata u qurë qërët, i mbledhëm në do vegla, frashi, shkoj amur njënit të kryt, i kësh met. Në do ishi me mu largu, frashi kësh po një kalash të kryt e njënit, a i pike u i një policit tyne, edhe ju kështek, njësit, dhe i ka une nuk vidhe, ke pasku mi mua qatë kalashin, të e proni. Atër e shku Dauti me ta e kanë marrë. Si trofi? Aty kanë gjetë katuni, vegra, janë knaqë. A po, a? Po, që shio se metën qashtu plëtë. Atër unë masivizu në fakt lufta. Po në terë, unë s'ko marrë kujonë për veti. Unë më qupin... Që kanë ndryshoj dinamikën e luftës dhe tera dine, në nivel të kësotës? Ska besu kur që pështojmë na, na u kanë vra tre, po ata tret nuk kanë qenë që të rethin e parë. Ata kanë qenë rrëth tjetër. Ata janë konë mes policisë e ushtrisë. Edhe ku kanë bo ata me marë dhejtimin, ata për fatë kanë shku bashkë anaj ka sefte, kanë ditë që na mujë me shku. Edhe ka qenë dita, u vra groni, ka shmiti, ka qenë djemë stërvitun. Hima ka qenë i ri, pa përvoj, po i vendosun. A ju plagu gjeti dekun, ma zëtë dite. Të gjithë na që kemë qenë mrenë, të gjithë kemë pështu gjallë. Ashtë një fejneve shka vdekë.
Ma vonë, ju s'keni lëviz ma prej Kosovë. Jem shku një herë në fund të marshit. Deri, jo, na kem zona lirë, me një herë ka fillu, atë ditë. Atë ditë ka fillu. Po, po. Pas i kanë tërhesh... Ta unë tjerë ta, kanë bërë të mutë, në eshëm e në nërë dhe kanë remobilizu, reorganizu, krejtë. Unë kam qeni plagum një 7 ditë, mos dashme, e kalu në për probleme. Shërimit, 7 ditë, dhe ishe më këthy me eqë. Zona e lirë bëhet në Gllogjan dhe një Jablanic pa ka shumë. Jablanic ka egzistu, ka egzistu dhe maherët. Ka egzistu për në leta, pro për një incidenti që e kanë pasë. Gllogjani u bë si zonë luft e ma ashtu, si zonë që ushtirum. Kanar në fillim kërështartë, dhe do më honë detat e njereut, kësida të ledëkës, shafodinë nëna Terez, gazetarë, vishin që si besë, ke kusë syve, si që aty ka ndohë, që aty ka ndohë, dhja ata për... Ata prap jënë që aty këta u që këja. Êshtë interesant, ju keni pas kontakt edhe me gazetarë të huj. Unë si fmi ju maj mand të raportun, gati raportim, ka qënë ma shumë raportim se sa intervist për televizionë angleze. Fakt, të... Jo më nu, ka pashkohet. Në gjuhën angleze që ishtë hera parë që dhe gjënim një dikën të u që kësë duke full anglisht. Jo më nu me kujdesh në anglisht, në frëngjisht, jo më nu me ju shpjegu qka ka ndohë, që shka lufta. Aty këtu, adi e konë shfëtëzhu rashtin me quna i përësi, me thonë diqka, ishte interes. Për luftën, fa kina full gjatë... Jemi shumë ofër të Rambujeja, kam do pytje, dytëri pytje të Rambujeja. Oke, dhe ka dhe ua tje kofte. Ju, qështë keni po Rambujeja, nuk keni qenë shumë i lumëtën me mënyrën se si është negociu atje, me mënyrën se si po përfundën të lufta. A ka konsultu në i kush gjatë kohës delegacionit me marrë dhe opinionin tënë? Po pa, jem në kontakte, në komunikim tënë. Me kanë ki komuniku? Pa, që na jemi taku, e shtabi atërshem ju që kështë këm pas taki në tregu ta. Kër o votu delegacioni Rambujeshe, ku ju më votu këto, unë këm marrë pjesë atë. Si komandant i zonës më kanë thirë. A është e vërtet që me një moment ju këthonë më skëthehi me këtë marrëveshje? Ja, unë e këmë desh me rujt drejten, që nëse nuk ndodhë e duhura për Kosovën, me pas dhejtë me vazhdu luften. Pra unë nuk këmë qef me rajt, nuk isha shku kur në tavolin me alat, mi ju thonë diçka e pas taj me ndru. Për këta shyë e këmë që ndru jashtë arjedhës, një loj garancën, që nëse dhe shtona jo, dikush du të me vazhdu e punën. Edhe qasja i me ka qenë, mos me lëshu zonën e luftës, që se këmë shu asë njëherë, asë për takimet të tila, asë ka do koftë, nuk këmë dalja shtë zonës luftës. Tjetin marveshje këmë pasë me Shkëzenin, me Luan, me Dautin, me kolegë, me komandanta, ma ta, ne dojmë me i majtë pushtë, se pushtë është e vetë një që e garantër në fundë. Se ti nëse, se ka ndohë njerë tendenca anë pushimit e kseja e to, na këmë bëjt dojtimin tonë. Ju nuk, a besëni që kesh me ajo marveshja që ju ofru dy palve? Si që pa forë që në teren, së të respekto kush. Në Rambuji, po spotët i në konë më thirë, po si thetë i ati, e, i konë do atje me pushë. Pola Shqiptare ka pas pranu një marveshje me pas trupa serbe me një periud transitore. Në kanë një garantës. Me një garantës. A e këshit pranu atë marveshje? Në kanë shpjegu dhe ne e paka shumë ato rëthana, po... Mi pa me dhe qaq ma letja u këshim dreshë. E dishim që s'mujna rëzikohen, që a i pjesë më tërhek, a i do pësën pozicionët e veta. A i s'mujt rëzikohen me... Me 3.000 veta. Po jo, si qa, a i ata në gojtu këtë cilja kërkush. Êshtë e pa mujtë në milionat ashtë. U kuptoj ka jo, rarisht. Përshka kohës, du të me jetë shpet, fakt, një pytje e fundit për luftën. Kure keni kuptu dhe ku keni qenë, fakt, që u dërzu Serbia pas bombardimet të NATO-s? Qështë mënë mënë qëtë moment? Se, une, kam, këtë historinë, ka qenë 24 mars, 99. Edhe kemë pas një manifestim, kemi qenë duke e shenu këtë 24 mars i 98. Një vjetori. Edhe bom një manifestim, egzistojnë dojsa gjerime, shien, ato. Edhe une, vjetëm që është që lufta po përfundan, jenë ditë ose javë në pytje, Kosovës të i rohet, edhe aja fjalimi historikë e jemi. Edhe këjtë ështartë, dhe qyshë atë të tumë, qa ka hëtë kështë, ku po përfundan lufta, aja halas që a kështë një smirë, atë një vjetë luftë më e zbo. Edhe Shkëllëzini së mujti më dëruve. Edhe më dajke, më respektoj, këtë unë e këmë deshëm, edhe e këmë respektu shumë, me rafër, pëseve të varane. Edhe unë spritëm këtë gjohë, se shka ti thëjshë, a i okon i thyshëm,
veç e ka vlonë, dhe veç e dolë pi reshtit dhe ka vazhduhe, dhe ishtë ta pëse për forren. Edhe ta shka me i thonë, mo me, ta unë, adhe merë kesh për ti, se një maj nuk e meritoj ke, adhe ashtë me nguç. Edhe pa një, pa dy, kanë gjasht, a katër, atë një të në ditë, ato fliturun, a ba. Ato vizitat e NATO-s të Amerikesh. Edhe po vjeshtë këtë zeni, venja 2-3, tha, pëse vetas më ka zoi që sot, tha, më le, më korit, tha, me to porren. Dhe është po si më konë këti sigur të ashtë vetë, dhe është se me pa ditë që është pa thonë se kësha lonë, të ashtë biletyja, dhe pa të kazu, po se kemë ditë që ndohë. E po, une e këmë ditë që kërë lufta qatë ditë. 24 mars, 99, për mu lufta kërë e kërë. Pa ka shumë një vjetur i sulmit dhe i familje. Po, ajo po se po koincidenca, po kërë ka hyje Amerika në lojë dhe nata. Me pa hyje vështë biseda, isha tutë. Kërë ka hyje Tomahawka, unë e këmë di që luftë është e kryme, ta shë është qështë e ditëve që se... Edhe njëna kanë kontaktu, ka pak edhe gjatë bombardimeve, këmë pasë vizitorë... Kanë allë të komendime. Po, këmë pasë. Kryministër, po ndërprejmë këtu këtë... E kemë dita di që është përshko dinamika luftë, është te ku, kur mshelet, e kemë dita, fërshështë. Me kush që vazhdoj na pjesën në dytë intervjistë? Pjesën prej 24 marsit e deri tash, të më do një rëfim tjetë, ndështë ta mune me bo gjatë vitit. Gjatë këti vitit. Tashti, une jam dakord, jam këthyt edhe i herë në ko, si qani në atit kër u bo ushtria Kosovës, une kom folë reshtin, edhe do të me e kuptu, do me thonjë reshtin. Na kemi egzistu si njerës, si shoshni, si vlerë, po kemi egzistu në plotë improvizime, po formacion, ashtu kushtetus, formacion në bazë dejtës ndërkëmtare, në dojë dini kërë kryu që këja, do në kanë qujtë terrorista, do guerile, do ato halasot në fërdo shtete, figurojnë në fërë ato listat e organizatav të paqarta. Edhe në kohën pej herë, do mojnë pej mija vjetës, na vërtit jemi njësë për e herë, edhe egzistojmë tu për e herë me popujt ma të lashtë i ka bota. Pra nëse flasim për lashtë, shqiptarët jemi, edhe i kem kalu këtë e tafat, kem lonë nëmë, kërë thesha kem lonë nëmë. Shto administrim që i ka ndohë një ashtonë një në tërgu të zotë. Dojë në kohë vezirë, dojë në kohë pashë, do papë, do kjo, do ajë. Po, po, për në dhurë, bësa. Po, po, për të po du me thonë. Do në kemë lonë nëmë, forë vetë vetën na, se kemi pru në reshtë, në basë të drejtës të botës. Shpallje e përvërshisë Kosovës, edhe të e gjetura e gjukatës ndërkëmtare që nuk e gjonë konflikt me drejtën ndërkëmtare, e bënë Kosovën subjekt ndërkëmtare. Pa marë fashysë së në ka njofë Serbia, dikush tjetë, ose që jemi halo antarë jo këpës. Prapë në jemë subjekt ndërkëmtare. Dhe, kriimi i ushtrisë Kosovës, i një vendi që sështë në konflikt me drejtën ndërkëmtare, është e drejt në mbrojtë të vetë vetës, edhe është e drejt në formacion në rest, po tani në basë drejtës ndërkëmtare, pra që është një dalim substancial që e kemi mëri si venë. Për këtë arshyë reshti i tashëm, është resht që nuk e kemë pasë realisht në krejtë periuat e jetës tonë. Hera parë, në gjitha periuat e jetës tonë, që kemi resht, fra formacion të orin, në atë resht hymë na vetë, nuk është dikush tjetër për ne, edhe me këtë resh ne i bashkohëm reshtit të ushtrive të paqës, ushtrive të botës që i prinë Amerika, ku është ushtria Shqipërisë, për shambull. Bazu në këte u mendoj që për pjeket tonat, lirise, sakrifica, këto që unë o amisje, të sot në tavolin me respekt për juve, për qëtëtartë, e që nuk është asë kushtë disa, në përqa ka kalu veni janë, e sa familjet, e sa njështë, e sa civilt, e sa vujtit, e sa... është rukë për me shku të... Po, mos vetë, po, frapse frapu me ndoj që jemi me fatë si popull, që ma në fund për amas mija vjeqë, edhe ne hymë në reshtë. Po, me ndoj që në gjerja e reshtit, edhe arjet e reshti, nuk është diska e zakonshme, e një dite, e një brezje, është zhvillimi ma kulmorë, që ka mujtë ma shperu e Kosova. A ishte edhe në rafshin personal, zëtë Jardina, një satisfakcion, ishte edhe djali shkelzenit, aty Luani. Pa jo ra, si koincidencë edhe jo, edhe me thonë dhejtën vetëm... A në gushluve sa do pak përshka këtë? Jo, vetëm kur kadria e ka fërmenë, se une asë i hutuvi më konë, e në emocione, që asë e këm ditë që Luani më rafa. Po kur kadria e fërmeni, atëhere këm pa, po ishte e mirë.
Po jo veç për muë, për Shkëllëzenin, për Luanin, po si qojnë breza, bet njerëzve që jonë shkëri me bo diçka, në atë njërë, që shkanë ditë, që shkanë mujtë njerëz, ishte jo veç satisfakcion, po ishte një loj lehtësimi realisht edhe, ju kom thonë, mishve të mi, si të mos ty në Amerikanë, po dhe mishve tjerë, shi qoni, ne e nashkarkut, që nashkem ma, si me thonë, nevojme ma e qënda në shpinë, na. Oshtë institucionit. Ja, kemi ra dakord, kemi drejtën e mbrojtës, kemi misionit. Pra, ma në fund, po më rrim të drejta ju. E falimderit shumë. Falimderit shumë. Po, vitimarë. Falimderit shumë.